A Jemi qëta është live? Qëta është jemi live pësaj? Hello, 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 Leotrim, falimderit. Mirë është, shpresojmë që s'kemi më të loshe, veç pak. Hajde, hajde, po ecim, po ecim, po ecim. Bukuri, tash e kemi veç një problem. Jo, e nola në trovo, e nola. Gimi, gimi. Me blida. Qati për shëndetje, pa lidi pak që mu nalë lojve, se s'pukom qefën e se si të rezi me nalë është pa lidi, se problemi është që? është problemi të notification. Për skodër, gjithës si skodër. Këta e dalë e këta ta që dojnë marrë me këshu live streamin e shuin që jem live edhe vin. Okej. Okay. Alak se qa bije me nafti i bën. Jema mu më vynë 2 milion euro gjithë qysh nëse du me morë BMW-n. Se këta BMW-n ma kanë qitu nëse kom pa hish. Po këta më kanë thonë që duhet mi bon një hajde. Kur jeve të marrë? 1.400.000 ikon, okej. Ta shlograjit e na i ke i bojmë 2 milion edhe me e simë si kikireza. E ka kuptëni, që kjo është me e kjeqja. Shko të gengir është. Pa e menu, na i bojmë 2 milion edhe hin radio, mësë më falë kështu në Discord, po hin radio tani, okej? Sa e ki hin 99 rësh, 99. A hin radio rësh? Jo, jo, që jam të shku me ble në radio. Hajt, hajt rësh. Valaj, nuk këm përshu hesh për s'pjen rajt. Shkuaj që hongra pak buk, pak pite. Këtë t'i shkon, këm ra karate. Prrrrrrt. Që se blem që t'kera, petim kam enoj palidhje pak. Së është kam do këtë mirë. Së shkam do këtë mirë se kom me met qash pa pare së që s'kom me mujt as me ec. Qa po thunja, me blia mës me blia. Flik i hongër, që tasha të bashkë të bërë mirë. Oh. I kom fshi lajva të promshit se i kom bo ka 2-3 lajva së më kam përqy kështë. A po deni, kërta. Qatë BMW nuk e sheni gjithkun. Apo dini se është BMW unike. është shumë e bukur. Edhe këta maraklit e kjerëve zakonisht këta të zvicrës kur të vim për jashtit. E ki po Auslandera që jetojmë na. Ndoket e dojnë qatë BMW. Shumë e dojnë. Shumë. Kajtë pite pas një hongë. Ose konë. Oj. Po është dhe animër e parku, në është ta është ta ne, shola ne kanë qitë. A pa të lakë sa është edhe ju? Gimi, gimi. Cila BMW? Ja, ta është ti nuk mëj. Pa i bot 2 milion euro, nuk mëni me pa BMW-n. Së ti bëjt 2 milion euro, është një BMW-n qati. Visë këqyri e akom një radio. Rusha hi ala ju, a hajtë se për di kur hene kursin. S'po di jam i murë që to mi shi që to pako pi marë që to deshta mi këthuj se këto na vyjnë apet që to pi këthejm edhe ka gjasa du të mire gjithqysh që na duhet me një argentari që ka e në dubo marë në 99 ca e po 99 që e në dubo mërë këtu 3 kila mandarina pare kem po këtu duhet edhe njerë me thyrë argentarin gjithqysh. Kuelak. Kuelak. Lak e ula ka rikin dhe në fund që ta është i ushtrena. Ina, me shka folet. Folet me alt ose me caps lock, përvo? A, po ndin. Po të ndi.
Dardi, të kam bërë titulli. E, sa kesh, ku, sa kesh, jo, bro. O, më nova për të mirë, djem. Antar i ri shumë. Një me qatë zdi ku shumë ka në Instagram mu. Zdi ku shumë ka në Instagram mu qati. Po, a ja vlen me bo një video me një golf nish? A qati? Oshtë shumë i mirë golf nishi. 11.000 euro. Kamera pak si keq. Pse, o, terra qka? Leotrem, falim dit. Nëse do një me bova shumë drit e bëj fil, pret. Kam bo flokt. Leotre, falim dhejt, bro. Vishte dija akum shetë që deri, jo. Golfin e ka bo vere gjasht. I ka 185 golf nishi. Shumë i fort, shumë i mirë, shumë i bukur. Kam e ndryshu krejt, amo ka gjasa që kom e bo një video me qatë golf. Se te për mirë. Shurmat e erën, dard. Për edhe shpak. Psa s'ki pun t'ja? Sa kom. Rrash bre. Okej, okay. Qysh halos ma kanë qit venin për as submarinen, as venin, a? Po mdo këtë as venin për parking. Ishte shkruj njëherë. Që të submarin nuk ka qati. Që të submarin nuk ka. O, Leotrim, falim dhejt shumë bruda. Po harrojnë me bo like krejt. Po harrojnë. A bon vaki që është live i dytë. Po menojnë që e kanë like. Shumë falim dhejt bro. Danke shumë pilen, danke qati nëse kish pas mundësik. Një përshëndetje për dosin, një shkon shumë mirë. Hajde rësh. Hen. Hen shpejt. Punën çfarë do të më mora? Punën me shit armura besoj. A je lidhën frekuencë ti tjetri? LED. Ja laks di unë çish lidh. Do të më hin frekuencë 99 lakse me Discord, s'po kam qef me përdor Discordin. Brut, faleminderit edhe një herë man, shumë faleminderit. P'japi punën edhe këtij na. Edhe Kret Gang i çajim. E kanë morë The Lost për armor. Ja, se ka morë kërkosh për armor. Ne e kem. Ska kush me morë për armor djema. Na, veç na se e kem diskutu. Kështu që unë jema i armorit. Leotrim, falim derit. Shumë falim derit, oqi. Afro mu afer? Hadë për voblend. Kume vlera adhjene. Mer pump shotgun. What? Shumë ide e fort bru që kje që ma jepe që tashti. Radion. Radion e blin të... Që është tjeta e një tool azdi që shokaj më njën. Hadi. Ja, ja, të... Po, më mduke që të blijet. Ja. Armorin e kem diskutu, djem. Armorin e kem diskutu. Po apet diçka të senë se në të më pëlqy pës. Po këshym të ashtë apë bëhet. Hajde rësh. Përshem. Dhe ju të ullë e pas, ke 2000 pare o. Dardi të ashtë edhe për mura. Edhe për shkrepsa. A bro, punëtor. Hajde, rësh. S'pas ka submarina, s'pas ka senë heq. Me delay kërsiti që kjo notification. Amo për shutgona që ma apë i din, shumë më pëlqej që kjo. O dardi ki lesur me mbojë, o të bojë rrësht, të bojë për zemër, hajde. Led, hajde led. Hajde led se dojmë me mojë qytetin kismet. Sa
të aktivizohemi se pëm doket një sa vetje mi bon geng sashti. Une, Gjabiri, Roni, Ledi, Blendi, Punisheri vjen, vjen Bono, oho, Snici, Blacky. A? Hajt, hajt. Shurit, Andrej. Hajt, hajt. Huhu, Loku! 10 vet! Ani lak, qati për muzik lak, se ta qes, se ta sh muzik në YouTube e direkt krejt. Gjabiri është ma budala në geng. E, me rëp shpije, dojë mu bot fort me rëp shpije. Po ku ka shtu shku zdi, po, ka dal. A, kisme, do t'kallë të qyteti. S'ko mas telefon. Që unë t'a jap një. Ne, që po shkoj për blej, më sa një. Brut, le të në falim dhejtë dhe njerë zemër shumë. Shkoj për blej me telefon. Dhe isha Allah ka me na pëllqy. Shkoj për mvej ka me konë, baba. Po na duhet edhe një style i teshave na krejt. Jo mu vesh njejt. Po me pas një style dhe qysh. Mu dalu që jem na. Bësa pështove. Mje fart, mje fart. E ka bëni gara në qyteta? Jo, përveç dola pak tërë ka sa dhe. Me vor ka dole se mu nëshme njët në ikonë në eksena. Hajdu. Dojmë i shqit qëto sajnë që i komune, brud. Gjas qysh do t'mi shqit. Se mdo këtë ko gjatë të pare i fitoj. Bo, gengin e kem, veç se jënë të ardhë këtë aldale. Ty bella këta janë ka vinë për mu. Para me në 10 vetë jënë të ardhë veç për mu qati. Se nuk janë fërtë në zetë me hi me lujtë. Kjo kalë zetë drejtë. Nuk janë fërtë në zetë me hi me lujtë. Nuk janë dishkatë në zetë me hi me lujtë, nuk e di pse. Bif, ja, këtës bif e sene njëherë, nëjnë, ja. Ar bif i bësh tash e blej kjerrin mes papare, mes gullogus, krejt vjen në mvron kusht ka qef. Po dhe normal, gengu jo në vishme altia, s'ka nevoj me përdorë kalash asene, se kalash i kamera për sistemit. E ka kuptoni, leotren falim dhejt, brud. Rosh kam i shqit qëtua, t'i shqesim ka deti, ta përvojmë. Shaki, qëfar? Masi ti bëj, ti bëj do sistem, masi ti bëj do sen. Rrunim ta vjen qëtash, po e do në po hi live heret o vlad. Po hi heret, normal du të mi i ka 8 e gjys, që atër jën krejt. Gengu është krejt. Qysh darë që falujem, në këta unë? E nërishim që të kjerë herë desat. Desat e bojmë, desat e bojmë kjerën tunë. Për një 20 minuta besoj e blejmë, a? Ta këshyrim. Ta këshyrim? Ta e bërrosh. Po të thirë njoni në kësëm. Ku po të thirë? Twitter. Mua? Po po. Ku përshën ti që kam shkune në Twitter? O shpa dro këtu. Kush është taj? Është padrë në qytetë se nevojitet. Qëtu ju sot të bo download Twitterin? Jo jo, këtu në qatë këtu kur... U më në qatë? Fa qatë ju rësh, më spërmen qata. Twitter në ocëm. Ma sëm tuj që du të me kryu dhe edhe Twitter kështu. Që shë kom numërin, a ma ki numërin e telefonit? Jo, jo, kështës... A? E për ku je ka fullë t'jo kom pyrë?
Radio. Po të të... Që me të kalë zumëre ku po të shkruunë? Rosh, shumë falim dhejtë për donacionet. Të shtoshin e të këthefshin, inshallah. A më me bo copy shtu ju, copy your number, po, ish pak. Rosh, më sfal mos të qita pikirit. Pas vordi, se e kësë në tën. Më sarroni qati, se e kësë në atë e në. Seks natën. S'ka më këtë kur gjo. Preke muskullin të. Po. Qatoje ka e ledzona? Mos më ledzo mos i sene. Pse? Mama mos ledzo i kishu së ta shë mërë banaj. Mos ga për më shkruti aty nëllë. Jo, jo. I ki met? Nuk i e thmit, si ki 10 djetë, sa i ki? A? Si ki ti 10 djetë me kontë mi, sa i ki? Jo, si kom 10, boj. E sa i ki? Për që bashkë që më shkru kitë 10 i kom. 10 i ki, ti si e thmi? Ka po shkujmë? Po, ishe e smi që ato, a tha? Ajde, mirë. Ti ka dhejt, ti ka 12 qati. I por të rushi. Rushi në kemë pjestar të gengit që 2 vjetë qati, pra ta që se din. 2, 3, 4. Kjo është një djallë rumullak i bukur, pizza gat. Kjo është pjertë? A je për... E gype u shnet. Shnet. A je për i copë? Së më gotë ka da dalë. Mali mirë, pra... Selling duhan? Mos prek mare ku s'duhet. Të pas kanë forcu. Mos prek shpesh se o ka dënë mu bo. Ej. Ja, cigot qita? Ej! Rësh! Një malë bërët ku që e pa 300 dolarë, qa pishet, qa ishite? Pako kokainë. Pso? Pako kokainë. Aha, së s'kjo është të t'ni, së ja ishite? Qa e pret të këshure. Ani, së kom lërgë, më stanin. 1440. 1400, okej. Okay. Jet... Matri ja ishita. A jetu më po? Pa po, të të bëjmë. Okej, okay, hajde. Rushi. Rushi, kështu me mbuen vesh nuk ka qef. Vetëm përmes radios. Mosu kuku zë, të kje tha, ku e ka dënë? Të kje tha të hongë dëresit hongë. Që po mika, u tash ku kjo po. Tash të shot, visti shiki ishtu. Excuse me both! Come on man, buy something! Qashtu, selling pako kokaine. Po t'ja di se po t'mojshin me t'ka policia 68 her t'ungat. Deri sa të pëbleshen i kësi, ej, veç këshër, brud, ej. 6 sahat t'u me shqit një kokain. 4 pako, 2000, opa. Ja, si that shit. Ja, saw that shit, bro. Come on, man. Buy something. Paska pare, paska qati pare, paska. Come on, you motherfucker! 350 lajka! Ditën e martesës u bofshit hor, ju deguja pa prek me dorë. Ju nësë të janë 24 orë. U bofshit hor. Dirtjo ka mje pa? Po është një zët dirtjo ka mje pa. Zhapit. Dirtjo të japë. Kum një dhe? Kum një dhe pëtë vesë? Vesë. Shka, kam 2 vesh. 6 kam i bleshke, vesh këshërej. Brud, Netflix? Nice car. Thank you. Is that Mr. Fromage? Yes, of course, man. Netflix and... Chati? Netflix and... Chati? Netflix and... Hajde, hajde.
Hajde, Netflixën. Pes. I komun ato, i diju në... Që ke Netflixën seks, e mërë kom përë mërë. Mërë kurvan. Ki bo 40 full për seks. Lish të only nukt. Ma mirë kamera. Nesër kom ditë lindje ndardi. A ne, nesër paske. O tardi. A ç'ky bleva? I mirë Allah. Thank you. You want some? Hey. Hey, hey. Ja, nesër kom ja uru ditë lindje. Nesër kom ja uru. Pe zemrës. Zemrë ka me full në temi. Gabim, gabim. Vish një mura? Ma shumë s... S'pë dhe mua? A je për në një? Ej! Yes! S'pë dhe në që shky? You said 10 minutes away 40 minutes ago! You took the highway? I said back streets. Pak si zët një bërdjema. E nal. Na, qa po dan. Kajt kam i bleshky, sa i kam? Edhe 7 i kam. 7 atë kam i bleshky. Shijet pe ftyre kjit jem. Ja, pesi mua. Që tu ma po fotokirin. O, Balutelli. Balutelli, a je për drug? Kejt për problem. I see you at the spot, big homie. Yeah, man. Hajde, thank you so much. Rosh i shi të tanat. A shkujem i bëjmë clean. Hajde. Si kam njën kështu, a? Papa, të ndihëm. A, Samir, pëse përdojnë radjen 30 cm largë gji. A e bëjmë klinë qëtu? I bëjmë dhe? Qa ka më shkjetë të e pas kanë bëjmë për vitin e rishtë, ha? Sa bukur e? Me të shku bële me të bëa ala që të të? Jo, qëta është dojmë shku me pëllur pak me naftë. Cila punë pak unë mas mirë të jadin? Pa ti, vëlla. Mi në era së pagunë. Pak, rrës qanë këtë gërë të bështu? Qelit kë? Po nërma që qelit. Hajde rrës të, hajde. Kontrollo këtë pekin, parasimi, gjithë mund. Thote paska, verën. Sen tës paska. Eq. Këtë pak ma i mirë, ha? Ma i shpejt ke qaj? Ma i shpejt ke qaj ma herë që e patim, ej! Po, ma kë ma i... Heshëm. Ma i heshëm? Kërë kanë gingin ata, din? Qëta e, la? You angry? Qëta? Empire? Që? Kërë e qytetit? Johnny Black. Kakama. Po e janë se e këta. Asë janë këtu, a? A do me si të reklamën e shkrebzës, nuk e di rësh. Nuk e di. Qësh më burë si më ka dim ku është kjo për mi bo clean money? Se më bu më në nëzohë policia në atërin. Ka të ku shku matë natë, po. Ku? Po është hengrit e kanë shpinë. Po është hengrit.
edhe që nësa jam hek. Po dhe vishni pashin hek. Maru me të cilë me kjerët djeta. Ka ndru shpi. Kush ka ndru shpi? Që ata që i bëshin klejn mëne. Për me, ha? Ku jë ndalë tash? E, që. Që nalë, që. Ajde. Na falë, kus, na falë, gabim. Që di unë që nalë. Rosh, Vishpak. Rosha e sigurt. Pria ka të faton këto. Rosh pas në lëjë këto posht. Ska gjatë ish. Ska gjatë që atë nuk besoj. Jo më shfarë të sështë ajo. E më shpia ju. Ty të pa që përshë të ponë. La ke leon, pe dhe të me sy. E, se s'fe di është. Pa që të për dikun i bona klim, prom që me, ta s'fe dikun me... Që e bre burë, që të është kjo? Po, jas... Ua, që të jem konën e dje. Rri më sinë se për blokuem. Dje që të që shtu ispak, që shtu dje. Ta shmë qëllit. Une që të dje jem konë. Të djejmë konën e. Unë e djejsh të e marrë këmë bo këllin mani. Sa pare i ki, tërte. Dirë di këmë nëzit një. E, na mdo këtë mu i mi bo robë edhe njerës, apo? Po, mujt me të ra Rolexi, 20.000. 20.000 Rolexi? Aha. Ani, haq që ta për shemull, ish pak, si shke të poshijet për ftyre që i ka senet. Durdelt! Slivet. Qa është? Rolex! Ehe. E mërë e bac. Hajt. E mërë e qëfar. O shaloj Rolex. Ja. Po shqipe Rolex mëra. Ishte nëri që të fitirin se këtu po ta lotë kanë. Portokal. Portokal të ra? Portokal. Dama gjysën. Ketë po ta ja. Ja ishte dama gjysën e portokalit. Qëre, shtë dyjat kanë diska. Pe kapin porën të dyten. Me Instagramin. Hop, kapë ti. Ama... Shko mërë atje, shko në zane! O kam thët... A, prit, ndo këtë dush me prit, një minut apet. Ta në me borot. Që kohë një dhe që është fake Rolex, he Rolex ke? Musë më interesën. Jo, fake Rolex o një mi. Sa? Një mi. Rolex o... Fake Rolex o dhe unë e kom. A, ti falës për e nështë? Qa, mu për maqët. Tja këshu ishë të rrëp. Rrëve slivet. Tu pas kanë tha mërë bac. Që është ka i bëjështi unë e kësajme. Edhe sa du të me prit? Vro, dardë, që është ka i bëjështi unë e kësajme. Më se vroj, vishë më se vroj. Ja. Ngaj. Që është ti me ngajt. A o ka djenë masa? Aha. Mëse kështi një qep altin. Uj. Ma dikim, s'ka sejnë. Ne, s'ka lidi, ma ikim. S'to koka të më thonë, du të tërorë Rolexi të amon për... Po. Në të punoj me naf pak se... S'kem qësh mi bo pare ndryshë, na 2 milion, edhe po du s'to ma shpejt mi bo. A po t'jep ke nafta? Po, mirë. Që kjo për mision është a eshtë? Kush? Për mision, dhe shkoj. Prova teknike.
Oooo, përshëndetje, përshëndetje. Ku jeni be? Qasje, qasje, qasje. Qa, qa bune ti? Jom të... Qa bune? Ka legjioni, jom ka doj me punu pak se kem nevoj me blen një vetur. Kaj duhet? Kem me blen një vetur, son të na duhet. Ku jeti? Hajde. Ka je? Qe, që tu të garazda. Të garazda? Ku të garazda? A, për qa, për qa, për qa, për qa, për qa, për qa, hajde. Sa fushke. Hajde bës! Vej! Jo, jo, hajde ti se mu afrove të kiri. Ja, une të bosh të të nejt. Thasha i ki pun. Ja, star se të të po, eq. E një gëm? Edhe thash tash ra qëfar kiri pas këse besëm diçka. Më kara me vuzi dje knoqe me të. Po, a? Më së koni ujtja la i dishky. Po, jem ja gjike. Ta pas kanë gjesë të ty bena për qytet po enen fort me të ruj ja la i dhe. Ruj se i kumpo dje dëshin me vjetë diçka me që të kerë. Ruj, lajmëro, lajmëro, lajmëro se të adresi. Tu të prishin. Qa bonë në teta, deshti? Po, Allah, e që është nga pak. Apo jetë biznisi? Cëllë tjeni jo? Na jem betër mojqat. Na e kem fabrikën e protokollave dhe shkrep, zau. Na jem Johnny Blackat. Po, përshëndetje Johnny Black. Kjo është Loku dhe kjo është Blendi. Ta jem pjesar të gengut. Mirë shumë. A keni bo, keni bo hish? Sa... sa pistari keni bo? Ha? Qfar familje një e modhe, mesme? Veç pak, mas fol një veç pak, se jam dzon, jam dzon. E morra vesh, e morra vesh. Ja me ju thash aty në t'mive mas me fol, se... Ma gjigave. Ja, s'pon është të fort me ta qikall, s'pon. Qyre, qyre këta, këta e në të respektu shumë, qyre? Normal, s'ku dzojnë mundi. Mësë le fort me dal pidore? Jo, po t'ka të zëjt drejt, fmi nuk jem të dosh me marrë heq, se s'po durohen, brr. Edhe unë jam prëllu si Diglës. Diglës? Po... Ku, sa, tek, qysh, si, pse? Hajde sa dhe bojmë i mbledhje. Ku, të Johnny Blackja, po? Po. Okej, atje t'visa piste. Kam përësit një dy makina këtë më ka shkemi marrë, pas taj t'ane shifëm atje. O kry, sa mundet më silë qmimi që me ditë marrë për pare? Hajde këshyre të një herë tani, unë të kem tjera punë. Hajde, respekt. Hajde, pra. Hajde. Për të mirë. Për të mirë, qau, qau. Ku je Lok, përshëndetje, qa bone? Daj, qe patrë, qa bone? A ta deshti? Hajde mërë dishka, hina pak kam gjesi, erda pak edhe që dash. Mje fort, mje fort, një gom. Neve na duen 2 milion euro. 400.000 këtë onë. 400.000 po, po nuk jem ka du që ashtu. Jem ka du... Ajde, jo, jo, një gëmë, se na jem 7-8 veta. Se cili ka me vëzit ato, se cili ka 100.000 du të me qitë. Për shamu, kjo 100.000, ti 100.000, unë e ko me qitë 1 milion. Amo, ajde shkojmë, jo, një gëmë. Shkojmë punojmë pak, moj këtu. Shkojmë punojmë bashkëtje me nof pak, si t'i afrohem, puna se na duen edhe do pare miliona, pëtin. Ja, s'kom duhe mja mu. Ma e për 1 dolar, për qka me e për hamburgera? Mohë e buri malësis të mohë, dhe. Që njavë, dhe. Që në e për të kalë, se në është të pëndohë këtë s'paske hongë në kur gjësët. Në e për të kalë, së në. Shkruja aty numërin. Usë për më di. Jo shumë më kje, prej diqëpër. Ja, jo valaj jo. Ajde. Allaj, nuk ka nërmanë që kje. O, hajtë mërë burë, mas e bo marak. A jine, o kilo një dishka në tokë që ty. O, një portakal mërë se shkirë në e kush. Portakal? Mësa të mësa në e pare. Ja, s'lema pare kërka unë e ishë mëstanin ty. Bës, që i portakal, ja. Dhe është ta me tonë që ati i portakal që tu e ki. Mërë burë, so kam bënë me hinë kërë? Ja. Shku se dojmë më po pare, te ke morë një BMW, shpesojmë që kam jav lejt që e BMW, Allah, nuk e di. Nuk e di, hala nuk e po kur gjohë me neve, po t'ka lëzit drejt, nuk jëmë fërt në qef, jëmë pak nervoz më s'me t'rajt. A jemi sistem në gjohë? Po. Në platformën YouTube. Dhe në e që për që t'kjarë se t'gjush, qati? A i qujmë paret në kësi, në bong, ti lojmë aty se mos popolazem, po na qërran në i kush, 20.000 dërdi i kom. Ani, më ledha, shalash.
Po të bëjmë shumë, shkojmë të ajë. Oke. Okay. Keq mos jek. Me shpilon këto tjerat këto. Depozit. 37. Jo, kjo është numër i madh. Confirm. Oke. Okay. Sa i kam duhet më na vynë për na i punën ai sen. Kam edhe një Rolex këtu po. Në që se është fake Rolex, nuk e vle me shku hitë me shku. Fake është, fake është. Fake, lirë man, 2000 dolarë. Paj... E shesim e ditë këshëm. E që bojmë, punojmë ka pak, edhe ku t'i qojmë, i qojmë për njëra, pëtin. Pa. Se për momentin nuk kem pare, nuk kem pare, bës, nuk kem pare. Be punu kajt atjere, bo. Allah qare s'kem pa punu. Një orë, me punu 10 veta, 600.000. Aaa, na duon që të pare. Me bjesë të cili pe antarve ka i kerë, jona i plumë, jona i diçka, edhe me t'ju qitë arash komplet gengave. Po, qysh dhe bo atjere, shka kanë dhona, kanë dhona e sen? Pa i të këshyrje me për armër, që zbohet për armër? Du t'me bo diçka. A kom ven geng, o dardu, o din që, o sa pumër, shumë kualiteti do, prime, ha? Që vish pak? Ma bre, qati a kualiteti dopt Allah hile. Po jo përse YouTube-ja nuk ta qetë ma mirësh. Apo shkojnë për punojnë pak? Ku du shkojnë? Hajde, qetë ma... Te nafta. Po shkojnë për punojnë pak se... A mujmë qati mi bo 1000 like Allah hile. Qati a mujmë mi bo 1000 like a ne qysh. Për bëndveni cila ka marrë sot kismet. O, gabova, përse hapita. E, mi, mi. Hajtë se dhe t'majde. 20.000 bitrejtin e kumë bo, ej, 20.000! 20.000 e kumë bo bitrejtin, ja kumë fu të bjesit max quality, krejt, maksimum ja kumë shu, po nuk, YouTube-ja nuk e pranën ma mirë. Qa pa që aty mëre ma blokoj kompjuterin që ne? Një e të dhëmë. Ku? Kjo kam kurë. Stupët blokon ka njëra. Një e të dhëmë, u që shto? Që që farë BMW është? Qatë BMW nuk e ka kërkush qytet që ati. Vetëm une. Atë BMW kërkush qytet se ka. Vesh une e kom. Apo këptëni? Për që ta jabë vlin. Kom shu të goni 600.000. Shti kësha po asë edhe në punë ndo. Që të punu të kjenë. Hajde. Me unë jështë, me të tanë ditë nga punë. Pasë që abone? O, padë. Ej, tu ma tjeta. A ki punu e që? Po, valla ka pak sa janisa. Sa i ki bo, sa ulla si gjushin e to? Valla, tre sa janisa. Sa? Tre sa janisa. Hajde që ti rem për neve që të një mëna pak se si kem pun të mirë. Tre sa, po, në për që. A si si ki pun të mira? Valla, që po t'i jepi 20.000 dërti vish puna për neve pak, a munësh? Valla, s'mo jo, më s'mo jo, po, në më s'mo. S'po ki qefa? Ja. E, në musher. E, lëk e në musher. Jenë mu shërë, ajë që i nëzën këta punë në njëherë. Ah, jenë mu shërë. Gengë? Gengë akoma? Po. Në i të së bëshë me trailë. Gengë nuk kom, veç i kom 15 antarë kështu. Pa gengë veç. A jeti në gengë në ikonë? Po. Ku je? Jo Shqipe Elite, shka këtë pasirë. Shqipe Elite, me qka mirë një, me lapca? Me Bitcoina. Me Bitcoina? Ajo se ka la fabrika. Ajo një shumë, një shumë, një shumë. Një shumë, një shumë, një shumë. Shumë që bë një vëtë sopa, bë një 10 milen që t'jema poshtë, brud. Që? Jale mi shtu, ku të dush ti? Ku, halas mi kam bo një milojka. Ja. S'po kom qef që shtu. Parmenoni kur t'vim 10 veta këtu, ku t'ja fusim 10-it. Pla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 l
Këshirë më s'ka nëjë sen të. Për s'mun është, ja? Ditën e parë që kam hi, kam vjedh një anë. A kish pas nëjë sen e lajile? O, ketër ti, a orme, shka zë gjithë anë. Para herë që po bëjit, që këra po në një. Së është punë e mirë bas, më stanin. A mi mu krejtë, unë e i bëj përkërë. Kanë vetura në njënit, këshotë, të qëshëm e në. Ty bedhe, na jem të e bo qatë gjësë që e ka thu ti, po kur gjohë e qëllo. Dikë mu kapë, diqësh.
Nuk është punë e keqe që shati, po nuk jam ka duhet me të gologoz. Këto do të më pronë një 5-6 veta kështu. Po nëse mos harros se kam pajisje të bankës unë, kam sene, po din. Kam për argjentarie, kam fore, nuk mesim krejt ashtu. Po me pas shumë ju. Banka 200.000 i kesh, me që më tha ideali që ishe të këtë pjesë. 200.000 banka? Po, 100 clean, 100... Okej. Të kërë, se me vlej pas jetër bita për mduke. Hala. U të të pene edhe, se shumë jena frazikë. O, sigur të i kena vesh ato që i majmë. Qësh po thu? Sigur të i majmë që të pare. Cilat, në banka? Të bankës, po, me 100%. Po, me në bankë, po. Banke në këtu e thaj edhe unës. Ska nevoj me pas runin hish. Por runin e kem shofer t'jash zakonshëm. Piloti. Aj, kjaq është. I ki 200 këtë shpia. Ma djallin e bank s'na e ta pak. Ja, si kom. Me kon? Djallin që shiske pa isi për bank. Po? Që t'herën tjetër ku qkujem t'ja maje me gjyë shmimi. Allah i shkon mirë se kretë kem dështu me qatu. Kem dështu 530.000 euro këm li. Folja me ta folja, ka dhe... Shese. Deshe me madha një kërë. Qfare? Golf, ku dion që ke? Golf, tu i golf i maj për veti. A ne, ja majmë golf, ja majmë pajisin e. Pajisit bat, se për golf, nain. U ku përna u dash ka qëtu me najti dhe një... edhe 20 minuta. A din qësh, pjakojmë... Ja, se me skeq valoj. Blend, sa pare i ki me veti? Ishtë sa pare? Sa pare i ki i krejt? A, 65.000. E, kujtajte i 5.000. Hajde ku nga mi 30.000. Psa? A me se du t'me blekerin. Tani mi jep edhe 7.000 tjerat. Mi jep ma vun. Se du t'me mi kthuj mu 1 milion, se une piqes 1 milion, e ka kupten? Mire ki. Kthejnë bidona, padrë, mësik. Jo, penali, se përpëna me të pa naftë, mesim qëtu. Qa arëgjot nafta, ku ato najdo? O, ku të është kjeri që është arëgjot nafta. Sa lajka, 714. Gati, qati, hajde, gati, djema. A, kazino, 1 milion që i këm hup, kuku, që ma kujtoj një unë i shtashti. Ah, me det. Po qërë që ato 1 milion që i këm hup, veç mi ka e, paj 500.000 mi ka fa një unë i, se po me këtë qypi punorit. Adiu, thank you my friend, thank you. I kanë hyrë përqindin në kazino, shonca s'ka. Shonca s'ka, 1.200.000 euro i këm lënë. Asë një herë nuk më ka qëllu, ej, asë një herë. A din që ka të më thonë, vish një herë s'më ka qëllu. A, që am pëlqeke, kër o këm pa hopë 5 story. Kër e kam pa qëllë kazinën. Pa, ku të bëshin ka 800.000 për i herë. Palalalalala. Kasoj kini bo? Sa je live? 38 4 Sa dhe her? 38 38, ti? Kompir? 34 Unë e ma pak se jo. E s'peni i ke djallin. E nini edhe kjo është në kësi. Këto jam. Këto përso ka full kërë. Pa fajle t'kesin, fajle. Unë ka edhe në marrë, unë ka edhe në marrë. Ta ka pa lucim? Nuk e po është të vërtet. është të vërtet aja. O padro, a di që është të bosët, lute kazino. Po? Edhe kazino ishë kish përnore kazino. Po e di. Dhe vete ishë, një anë ishë dhe më thonë, po kish edhe i gru. Edhe gru në kish atyja? Po. Bete koma se po të mollë.
Me bo me pas ti gru, shak ishe bo me ta marrë dikush grun peng. Me ma marrë grun penga? Se m'kesh viv gjo mo kurre jo. Po jo, a kishe dhon gjdo gjo a veç me e këthuj mërë. Vallaj, une e kësha bo gjdo gjo me e këthuj mas, po tani e kësha lëshu fil të nesrit. Ani, a kishe bo gjdo gjo me e këthuj? Po i kisha bo vallaj, vish nesrit më kish dosh me lëshu se këtë mi kish hi një mafi, një geng, për i herë. Sa kimi bo mo aty? Po, një milionera me kishe dhon, për shemull, e zem. Po që, ty vish ti kisha jep një milion për me pështu, edhe mas nesrit ja kisha bo, ka lef shmir. Se nuk këm dëna jo mu moj, e ka kuptën? Ane. Qa vendim i gji, bro? Paj, se dija... Paj, 1 miljeri ke lan ti, 400 mi, on, 1 miljeri 400 mi, vesht e 2. Qyre, nuk e ki keshti me shku mi agrabit gruna atina. Po, bro. Po, thu me shku mi agrabit gruna? I të e fort. E mi ashti atje të burgi që kena, no? Ja, se ashtim të burgu, ato ashtim dhëm teme. Kom dhomen ekstra të, kom me shtatë, shtatë në hek keshët të smuj. A ko të e vetë për smuj është të gjëndu? Ko dhe për ty jam o, nuk mëj me i renë. Të këshyrë, të këshyrë. Mire ka? Elke Kingi. Po shukje? I bankët. A po? Po. E grabitim për s'mujim qëta shfil, e grabitim me ndërkohë kështu qati. Se, bon, gati pare të bon. Nuk gëzoj me na njof njerës dhe shmë sara. Valla e problem ashtë. Duhet me mos ka me sene, me fore, duhet besa në mujim e bodhë diçka tjetër. Ha. Nikom, muj mi agrabit, mës mi aqun vend tonin hesh, mi aqun dikun, edhe mi u parashit atina kështë a kem pa grun dikun, a e mbet rëmlejt, shat, a ki nevoj për ndim, a ki nevoj për kështu, a bëdin, mës me rana që a kem kap na se bot muti. Po, vëdaj dhe ki, edhe është mirë ki ti. Êshtë du të me pas, ko gjitha kujdes, a bëdin. Qati, nuk e kam keshën e, këtu janë 20 genga, më bo me të shri 20 genga. Me menuaj plan të mirë. E menuajmë. Edhe më me realizu. E menuajmë. Dhe sjapin pare këta kështu qati, nuk jepin, valoj sjapin, është e vërtit. Sjapin. Tja ka shenja vla këtë qyteti me kjerët mira, ko e nënen. Palidhje, shumë palidhje. Po dhe se si t'ja vroja për t'grun, aja për t'quat. Kaso i kini bu? 56. Po dhe ona. Pe kapim i që dhe ka iksi, nashta mës përna bojmë parë të fikë se përshkujmë. Po rëzikujmë për këqyjmë. Këtë ka në qëmë për bojmë, alla po dalë. Ha? Uë! A për të hi? Ajde bës! Dore, sa po e në duhe? Fiks 2 milion. E sa i kena? I kem 1.871.000 do këtë. Ajtë më se tajmë t'idiatit, ja. Du me nëjë gjithë një 100 euro bërqë. Me t'i kësuj për punje 2 ditë. Ty më t'i gjitha? Po, ne e burë. Na du një 100 euro. Ty a i vynë e këna ti, të gjengë otana në i këna. Kajtë vënë e vënë a vynë. Kajtë e komplet, jemi me t'pakara, s'kem pare. Shikemë në të, me njëka. Unë jëmë padro. No, padro. A, gjë padro. Hajde, papa jaku një zamin, hajde. Ku marrë me vla, ku marrë? Në bonga vla, shysh. Oh, masteje, fjellë. Por, kur me këthane? Ti këthejmë mrena një dite maksimumi. Hajde, por haj. Mas, një dit që ashtu kam, s'na shkon ma shumë.
një 2 din 3 dit, 4, 5, maksimum 10 dit. Leka, ecem. Po, erda, që e vishta ma dhe që da. Hajde, a i keni bo atje? Shko atje e bo një kështu? Ja, ja, si kena bo. Bo një. Po, vesh, më dhe që keni... BMW si që kjo e këti e vje shumë. Ja. Kjetë është ajo, ajo është BMW. Ajo është BMW rollo, bu. Më ka e si këtu, hi s'ka. Ajo është ta mën e mafive. Sa të shërë rëkena i keni? Qësh? Sa të shërë rëkena i keni? Sa të shërë i kem? Gjërëkena. A, gjërëkena, gjasht. Shkoj, baba. Shumë e shpejt ajo. Shpejt? Kualiteti kesh për do këtu. Së mundet më konë maj mirë se që ka shë një tube. Mundet më ashtar, po... Shumë problem është. Vesh me najtë një venë krejt. Antarktika, zdi shë abe gaj. E ima që si shetëm këtë umre? Ku shesën? Kam vishtë të patra. Bas të rritë lutë si falim njerës, njerës e kismet kësi vakti t'i këthejmë parët. O kryën e numërin t'a kam. O kry, a ma ki numërin? Pa, pa t'a kam t'a kam. O kry, njerës e kësi vakti. Hajde. Pas njerës t'os. Ma e nështë t'i vyti. T'i këthejmë parët kismet. Dhe qërat mi. Ishtë të këtë dhe njështë. E dhe rosha, e në kërë. Qa se mdo këtë ka të pengon lisi, ta shë eki me më tërë. Po shpite në të gjarë kena. Qëto? Që përde, për t'i abim t'yna, këto e shetit ti. Po, haj që s'ka dhe që është... Sa i komore gjo është. Që ti kam drop. Okej. Po, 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 po. 3.000. Uuu, 10.000. E ta isha mëra pikten dhe? Që ta tha me rosh me punu bashk njerë krejt një akajt bilen. A shumë po bësh e këtu. Hajde ko, hajde, ej. Shtemi po në gjep, në gjep djath. Edhe të mi. Let. 35.000. I bo me porët qati. I bo me porët. O, ti kom dropa here, po mere. Mirë, mirë, sajde. Do këtë t'i bome përët, e? Ta është ti mduhet me shku t'i ashartë. Që si kena bo, në janë e ulaj atje, bërë, bëj pak pazarë. Mu isha me thonë me në zbrit pak se shumë, bëllaj, ta është me 0-0 në bëllë, kune. Bëni pak pazarë atje. Boja një pas 100.000, su i t'i alë më bërë, në gjithë ka. Në në mishë përë.
koko për pak si pas kem bomre. Nimi, nimi na vyn. Për 16.000. Për 16.000 qati. A thua na len mre? Na len? Hajde qati like, subscribe, mos harroni se na nimoni. Hajde mos harroni se na nimoni, na nimoni fardine. Na nimoni qati tjepër. Shumë në animani. Në 14.000, po. Po së përdi, si di numër të sa. O, atë, sol, atë, sol, atë, atë, atë. E kryo, në këtë punë zërë kërë. Sui për jo? Atë. Përshëndetje. Përshëndetje, u lëtë. Edi po thotë, edi po thotë që. Ke kam shkelë, që e këni punë. Eda, a më i me tonë diçka kështë privatësi ty? Po. A, të nësë ma. Apo vazhdojmë zyrë. Po, kisha, a më këtonë diçka më së prekë, po është zodën. Se të komërës me. Jo. Mas të ja për atje? Vazhdojnë. Më së prekë këtonë diçka është ashtë, Allah hile. Ej, a ka onë si kërë kërëshes më zë folë që të në radio? Tem pisar të gengut, a ki farqiri këtu, jo, s'ki. Pasportit duhet tonë diçka në vesh. Okej, hajde. Allah hilja thuj që asoj t'i ndrojnë që ta pantolla se qëtë që prej si e tëj që t'u qëtë që më shprengull halo si ka ndro pantollat për pun. Për atë pun nuk e di, jone, për atë pun nuk e di. Ajo kujdeset për vetën e vetë nuk kom nevoj. Kujdeset mërbun, po ju ka ndro pantollat për trupi që tash më bomen zirë të mërbun. Si, e kuptushme është, po nuk kom që me bo. Tlës, më janë ndro pantollat urgent. Mës përna një marrë. Mashallah. Jo, që kanë regullë. Na e marrë të bërë një veturë. Qëfar veturë? Një BMW. Okej, qëfar BMW? Një BMW 2 milion, më kini thonë. Na duhon një 2 milion euro, kështu që i kemi bo pare. A ka mundë si me ditë qëfar... Qash, veç pak lutëm. Qati mirë balë që i tash tjube se valoj. Po, që so se kanë të roha to, tjube se t'ik po. M3E92-2008 M3 E92 2008. A është 2-dysh? Mdo këtë është 2-dysh, po. Dhe që pak? A më nëshë ishme në aqit njerë që atjevi që ishme pak shtu. Po, ta është të thire shefkin, ja u bjen një farë për me testu si. Okej. Qele telefoni në hajde, e po të përdikush. Alo, falin qip. Falin qip. Falin qip. Falin qipjeti. Pa mdo këtë ka njës mu zdrit. Hala po. Që është akil shumë falë dritën këtina, blicin? Që është pelëshën blicin? Në lishpëm. Që është kjo, këto? Që shmenë shumë këta? Që shmenë a bëllë më kësaj? Që mi është? Më fale e kini në katalog? Katalogin e kini atje poshtë, Teremzia. Po, aty nuk është këj më fale, edhe nëse kësh pas mund cilë. Okej. Se i kam do të mi që aty mja brinë e qepë së nëjë sensës. Kem pun pak rëni, kem shtu të ditë. Sa të munësh, mësë ngushto vetën, forë sa të munësh, 2-300 mijë, sa të kishë mundësi ti. Mësë ngushto kur gjo, asë biznisin. Ka të ndole krej, që po presim jashtë. Jo, veç pak të të tiri vlavin qëtu. Okej. Për shëndetje, veç pak. Ako mundësi veç pak. Ja për shëja veç pak. Grazie. La, ka mund si marrë këto në pruat dëmë vend që kanë la, si. Haj, më kryo. Që të kërështë? Okej. Lëk. Haj. I shohë së në vjenë që tjetë se njënë e a fërë të kësho kornaca. Që këtë të këna përë në ishë bëjtë, që shë përë në ashë përë në shumë. Pa përë. Në vidit është. Si, ta është t'i vjen vlavi.
Po besoj që ai e kon garazh dhe ai bia çelsa ai. Si. Okej. Okay. A fole me to kështu për çipsa në smok. Çipsa në smoka. Po. Veç pa. Nëse jepet mundësia, sa të mundosh ti? 3-4% zbritje. Sa dush? Sot më de 14, a? Pe 20 vetë 14, sa të kish qef ti? Unë më ta bo 0%, a e din? E di? E po. Tu rrit në era. Po jo 0, se në pash në era 9 që është. Kush o kjo? Kush o kjo? Si? Kjo është Loku. O, përshëndetje. Marinës Amerikan. Përshëndetje ndërru. Për ndryshe është i kualifikuar. E paska... Kjo e paska dhe ato ndorë, ato shalinët. Si? Kjo është i rezekshëm. Kjo është i ataku pak bashkë. Kjo është i 53 në botë që ka drejt me kodin, një mësë me imbërë. Vish tu ma kodin me dardhë. Kodin me dardhë një farë benzi, një farë sloni. Dardha, pjesë okay, të vogël. Okej, e kuptu shme, penjo. Qyshve te të ka përru zoti me këta mua. A, zoti, qa pas ke boti? Unë kështë të thonë shqy që gjetëm ty këto, se nështë e isha dhe për të zoti për në bëne i ullit rrugët. Po, po, ja bojna, ja bojna, vishë penguci, pak penguci. Sa, sa kina një, sa kuptu. E kuptu, e kuptu. Allo, vish për ty, se për këta atyve asë jakësha. Ota hangësha ljoshin ty, a mu ti malësht? Hangësha zemë. E dhun. Së në një. O, me det. Që këtë më qesin jashtë, që ati këtë më qesin? Kjo është të laverqin. Që ta gjem tonë. Këtë më qesin jashtë. Që vëllaj, që ta garantoj që në besin. Që t'jori mirë është ta? Po. Pa shatë tonë, zatë. Ekipa mëra. Që kemi vërdet u dhe vetë. Inshallah, inshallah. Më kara me ta si. Me sa po mui me kuptu. Përshëndetje, a jeti padro më zgabojf? Po, po. Okej, kuptushme. E ka posë nga dy një varpune si. Këqyre migja atje ku është. Nga shtape mon men edhe migjen si. Po, në gjë. Të ka nërvozu migja diqka. Më falë kë... Po, valla. Kë të ka rritë me kësi me Buda, që shtjene ata që jenë me tesha në gjyë protokolli, ta që rritë nëjrë. Kë djarë në kapuq. Po, po, është e vërtet. Është e vërtet. Ai është... është i letë me nërëtë. Po, jo, jo. Ta ju për një bërdush. Ja, i ka bërdushin e ka aty, i ka ju më shpinë. Ka ligjo. Vish pak, shërbej këta, shërbej si. Po, fa, pa qaj. A ti jo, pe pini whisky, ta shkon. Bësa keni bambi këtu? Valoj që të rast e shumë. Hajt. It's qartë. Ko, e gondë të njuf me ta, ti pala? Pa, që shio, bërë, që shio. Së pas ka me i qokoladë. Ko, se në gjë, padro. Bës, s'ka qokoladë, a? Në zvani va keni? Asa se. S'ka. Protokolla që kryllun? Kësi, original. U kryj bës faliminerës. Bof njerë. E kem gullin e gjo? O, jem gullin, ma kanë gullin. Jo, i pas ka dhejnë, po më gjithë për një rëpën. Po, po, jo, si o Diego, pas për patrën, bre. U të është jem në kryt. Daja, hajtë, mirësht. Pa, djali, mirë. Po. A dhe mërqati Si, ka mënohet dikush. Më duket me ka krejt me mithuj. Me ka krejt. Betimin e kam e bojna betimin si. Jo që ta është kur në shpe e bojna. Erbe me dhe em duket. O, përshëndetje. O, përshëndetje. Shëndirje, padrë qa po nga qa vyta, prajk ma pak. Po ka marjar, o e mvall, mfaj vlovi koka. O e vlov, ku je vlov, qa po nga. O e vlov, ku je, qa po nga. Nal që tut, ta bojna kët stilin që e bojm gjithë nga dy burr. Veç pak. Po më dove të koke që u nërgoz, a? Ja, mirë jam, qa po nga vlov, qështë. A dhe qi, ku je, a e mirë. O, tin, o. Veç pak se erot fik, një karosh i qeri. Kjo me diabetur. Qa vota qa vyta, qështë një
Valoj, që e mërë që e qështu pak, ka pak me pun. Qatë që i ti puna kënina. Je marrë dhe bli, je marrë dhe bli BMW. A, po. Po. Ti e ki atë BMW në kështu që thojnë. E ki për me marrë krejt, komplet ekipa jota, a po? Pa. Okej, për shkak që ajo BMW dhe më thonë, dikun bëhen të e në të të cupa. Dhe më thonë, kushtën 2 miliona. Se ti atë ka kalzu vlavi. Po, e marrë vesh për pare me... Aha, okej, në regull. Tash, të më thonë, unë dhëtë me... Vishë ja bëm pak ma lirë, hotri i këtina, ja bëm, ja hek një 200.000. Okej, 1 miliona 800.000. Turit njëra, 1 miliona 700.000. Tash, të leje s'ki, a ki leje? Po, leje, a kom a s'kom leje? Po, ty bën leje të armeve, kom? Na nuk e di, i te a s'ki. Leje... t'kerë. Okej, ja bëjmë dy qysh. Patent, a ki, na e vishta këshyri ako patent. Pas ka patent, mire. Mësja qelë patent në qësë e ko. Jo, mire, qire pas ka. Mire. Mire bëdjene i sene? Pas ka patent. Pas ka patent. Po, tash dhët më ardhi me mu që të qe, me nënshkru këtë. Edhe tash të qes kjerën. Ose që, a pëtë me po njerë kjerën? E këshim po, pëtë me nënshkru. Ta shu e mirë kjerën? Okej, të pretëm që tonë e thiri vlavin, vini tani me vlavin. Pretëm një minë. Ti... Blend, ku je? Po me muvi që pak. Po... Si... Ja... Që po do me blej? Për që apo dynë? Si... Ko shme dhe ja? Si... Shme dalë më shetit ka pak me ta. Teti... Ka me të shme... Mi u hi pak stilin levreka. Kës me stilin levreke... Kom përësit një tengë, pa lasëm karën. Okej. Kom përësit të dhe një diska tjetër pasa, ja lasëm karën. Lasë karën, da. Ja, të e përrit jam qësëm, pa di harën. Po vanojnë pak prej kontinjera, si. E di, po vanojnë, qëta që jam ka vanojnë fort. E, qaj që pivonën nënën pedinti. Jo. Hajde. Hajde, Padro. Hajde? Mr. Padro. Dhe qym që a kem bua, që a bua. Run. Of, ha, këtë më qitë jashtë. Rruju se... Qeko e ki kjerën, që ato që e ke përësit. A jetë e po? Ka shuhim. Hen, mrena, dhe më thonë, shpejtësia këtu senet, muna mi regullu. Krejt, mun është me testu, që thoi, për që kejnë me thonë, lo. Vazhdo. E këtë la vergjia. Qajde, vazhdo. Kubre, kum një edhe në për ta. Ani lëk. Më thonë, shpejtësia e veturës mundet mu regullu, dhe më thonë mund mi unë rrë maturë në sene vene. Testuaj njerë. Opa! Bo, rruju këni jamonit ku, se për ljetë s'ka. E di, po... Fëtja ka autostrada. Ekstra kemi mërë me dy dyrë, qështu ka dash të roni qatu? Valoj be, kërë për të kalëzë e kësë zirë kërë në tazë. Gjë për të kalëzë uave. Oshtu i mafijave kjo e qatu. Kërë maj fort. Jem të këshu jamër të zera të sene. Po, pevrej, se edhe pëllu në valonin ka gjafërt. Veshëru jaron jem përna që te kanu baricat. Të kanu baricat? Po. Kjo është bëndhe e bërba dhe. Shpeci pas ka 240. Po, dhe më thonë. Nuk ka rëllë së qati. Se kjo dhe më thonë atje kur të merë një ju të kipës t'ju. Dhe më thonë ajë sadria të javë qëtë juve. Jo full të ning, apo kuptat? Po, pedi. Kjo vetur është full të ning. Jo, nuk mëni. Që kjo full të nik, ju nuk mëni me ndrejt. Qëto që në kësha thonë që kësoj shpejtësin pak duhet me ashtu, apo këptar? Që me dollë të taman. Se ju nuk mëni me shku me ndrejt që ndreshni, po nuk mëni me fut garajt t'ju personale. Duhet gjithë mund sa dhëria me jamon, apo këptar? Dhe këptar. Se është dhe më thonë vetur që e merë krejt gengi mund me marë. Kamo vetura shumë e bukë për burë.
Mui për shembull me la ato te sadria mi thon sadris që te veç gjyrë zezu se veç gjyrë mund edhe gjyrë çfarë dush. Mhm. Gjyrën mui më ndrua. Për shembull gjyrën unë mui më avçit ato kur ti thon sadris më avçit veturën kur te qet një ut gengit me lani gjyrë për shembull gjithçka gjyrë më avçit. Po kuptoj. E kuptoj. Çati, ju më duket se po kuptoj ti bash. Po bëjmë kat kuptoj krejt. Çati ju më duket se keni kuptuar sistemin e stikerit. Nuk është i kesh, nuk është i kesh, është i mirë, paska televizje. Po, këtu regulohet, apo këpëta, qështë dush regulohet? Qati, nuk i ka e këpëtë një këto? Se kam unë e një mekanik burra, ajo është në në qim. I fort, ha? A, mekanik ma i fort. Veç me po të shrekop qelë, si në tre maja që burr. Si me paska farë, kuku, boj, nice. Ja, më zëtë se, me bëndeja më rritën e. Po thua. Si e dal burr me shajt BMW-s gjyks. Me shajt BMW-s im dal. Ka dal peshkin mesën. Djarit. O, ka dal o kush. O, ti zotni, mos i dini jetë për para, mos rrini kush jatë andarsëm. Mos me shkele pas kanë zonë gjyksën e venit. Paj normal burr, normal, normal. E qështu ti padro. Dallë vish pak kështu jem kokën time. Jo, jo. Qo e shati, vish qa spigoj. Kjo BMW. Ej, atë provojm, atë provojm. Qërë e qati. Unë e jakëm që këti na 10 kjerre. Nikone, jakëm që 10 kjerre. Po këta na nuk mujmë me morë cilin kjerë dojmë na për shemëll. E ka kuptën? Se këtu e në kjerët mena server. Kjo është kjerë vesh për geng. Do më thonë që të kjerë, se ka kur kushish. Munësh me provu, nalë të këshyri dalë për masë, jasë është smë. 100 kjerë e jakëm që më ka thonë për asë njoni ka thonë zbën. Zbën, zbën, zbën. Ma shumë e furt, e hjesht me fort. Ma e mirë për dy veta, ma e mirë për dy veta. Po dhe ma e mirë. Dhe unë besoj që... Nuk është e kjeqe. Po vish pak se nga ka orë piti 3. Qufë se nuk të pëlqenë mund është edhe me në ru, mëj me ta përësi tjetër. Vish të menoj pak, a bën? Po mërë e menoj tonë ditën ti. Ishtë më stafin. Të menoj pak se menimet i kom të rona. Si, si, si. Lejtë për favore, s'kënë me të së italiano, dhe në shkuqo italiano, skoza. I think. Avlo. Po po, tavla t'i ko komplet t'kets. Në t'i që jem ka menoj. Që në gjyrën bashkallar se jem gjyrën të tash. Jem ka menoj me këshyr. Me gjithë në i kjer. Klasik. Dvjetër. Shumë dvjetër. Kush gu t'ja më në guz. Jo, jo, jo. O, nuk muj me morë qëfar duke rridu në është shqipja e molit. Qërë, veç pak. Në qati për mdo këtë nuk jeni të kuptu, që aty e problemi kryesur. Haj zoti naruj, qati, ajni kënjena qati, hello? Ajni këtu. Ka dalë, më zungotni, ka dalë, qërë. Unë jakëm qurë dhe qëtë kjerë jakëm qurë bas parti. Më ka pëlqy, di qësh, së di, më ka pëlqy. Po, qëtë kjerë kanë thonë nuk bënë. Ju këm qurë lojtë ndryshëm të kjerëve, nuk bënë qëfar du kjerë du unë. Qëfar kjerri dënë serveri dojë, nuk e prishin këta serverin për mu, se unë e mujmë i thonë që të nëjë Lamborghini. Këta së nëjë qesin jemë, jo për nëjë sen, së nëjë qesin, po nuk mujmë këta me prish serverin, se qyre këtu ku ka kjerri edhe këto ku mujtë mja që, po nuk bënë, qëfar është kjo, farë bëndheje, po nuk bënë qati, nuk bënë se qashtu është sistemi serverit, e ka kuptëni. Ti shkonë serverin jemë, kësha që i qëfar kësha të ashtu, në pëdini. Po nuk bën, qërë, që shfar do kjerë keni këtu. O, këtu keni vish me këshyrë, me full, që qëto, pa zbën. Kështu që, adin që po bëjnë, pepresë dhe runin. Po je lak, vi, qëtë të këti. Hajde lak, jem të jashartu. Po je lak, po. Adin që jem ka du me bo. Një BMW të vjetër. Kjo është të menu, është të i këshyrë stubin këtu, sa metra i ka. Ko je një pasha i gjodhë? Nikoni, përshëndetje. Përshëndetje. Jem ka menoj për një orë me tja përgjigje, a muj? Po, mërë veç a ki numër telefonit. Një bashkë telefonit, që s'ki marë jo. Jo se e kanë dru... A komën si numërin e telefonit më adhanë, si. Ko, qështë dhe me dalë për këtu? A di qështë jabat, qërë, thashtë kalëzojmë na, qështë me jabat një bashkë. Numërin? Më thonë, shkën në settings. Po, më ti ama numërin tënë, ti. Po, dhe, që, settings, share contact, e ki, pusht atë. Po kuptat, që ta shkën tani të... Shkën tash të ato ku thirë, të phone. Ku kemë rejë share contact?
Shko telefon edhe e kini djeni numër të sugestet. Abon, a, telefon? Tash të sugestet e kini numër të karë. A besha ola një asharit? Erdaj, po. Po, bane se ju një bërë që të kini. Qysh e bone shok? Share, shko në settings. Shko settings. O, veç pak. Ves pak se pun t'irë migja. Jush. Ua, migj! Ku je migj? Pa e që mësoj tani. A, mune është ti me malë shutonin? Ta kom shu në darte, vish pa, jam qëtu në autos alen. Me ty e kom krybrut, ta shti me vintexin, jem? Zhumarja, ja është qëtu jo me këtë padrën. Oke, a ka mundësi me lëshu ti, si? Shko të zetings, atë të share kontakt dhe prake share kontakt. Një bashkë me qëta si, djeqe, për një arse, një bashkë. Valoj, miqë, ka me të ti. Të ka me të si, ja. 50, miqë. Po. E ku e mësurë e këtë fjallë që në... A bo? Tunet me latinka. Bifal me lakë se me lua da dukin. Hajt, miq. Apo njën. Tash amalë të i padro... Po, padro. Unë nuk ma fute, burr. Ta futa, ta futa. Ma ke fut mirë, vispak. Po qef mi a fut kjo lave, si. Mës ma me eqë këtë timu, vispak. Padro husaj. Ja, ku ne jam që gjime fuzë. Në krydak. Pa ke qap. Falemderit, thot. Hajde, respekt. Do me thot, kjerën me qu njerë me heka. Qu njerë të Sadria, ta këshirë. U kry, u... Qa ka bot. Me që të padrë nga ka mërët një punë gjys neve një përshet e ti. E di, të nga tjeta. Opa, gjush. Po shkojmë natë, miq. Ja, që shukëm pak punë me miqën në nësebet. Kena, ko, kena, mos tanin. Edhe sa? Mos e rruj për atë punë, po dhije që duhet njerë. Duhet me jazia? Mmm. Ah, me dethe, me dethe, hajtë më stani, se shtasht i bujt. Jush, ose, him në rrim me nëj granim me nëj nësën, so problem me dhatu. Në rrim me granim? Po dhe. So, mi e punin 1 milion me mua nëj nësën tjetër, a mi këthu isha tu atë? Me tjep të shka? Jo, jo, kur tjena veti him kësoj punë, mës leshtash. Ukri, ukri, hajtë, hajtë, mës të bojt ma, ukri. Hajde, jush, një përsh, u pofshim. Hajde, u pofshim, një përsh, hajde. 500 njerë ja këmë bërës ti, nej, ku, ku, na, u kajt, na, u na. Pa shumë në grëpë. Mercedes e është i jotë i leka? A, jemi është. Hajde, hajde. I jotë, ja. Bomëre. Ku në tonë. Inë kërë. Këtë kërë e isë. Na falë. Jemi është, kështë të sotë, a? Tash se e bona. Ikim lozën se. Duhet mu ka lozën, me këshua kona i sen të mëre. Ku ku sa i shpejt të kojë. Ja kom 500.000 lak, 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 lak. Lak, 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 lak. Sa policë më rjenë qëta shatë dini? U e dive shumë kam. A je i sigurët? E te këshu jam. Loks, a te këshu njerë? Zero. Ani tha kjo shumë kofa. U e di lak. Kjo... Zero policëj. E që ki Mercedes të ko baba, e. Pasha, loj një mirë. Ble, ble, ble. E, të ko ka dhe i shpejt mëre. Sa pora, ake. Ma një 3 milion duke të bërë. Nuk e di, po më sa rrësi që ato që e ble, që deshte ma heret. Ajo 800.000 po vinë 8 BMW-ja. 200.000, 2 milion falës, ake. 8! S'pë di që farë kjerri për gengë, bre burë, bre s'u ka di. Ta, s'pë du me marë që ta? Ja, ja, ja. Dhe me mua në një klasik diska, diska. Në kajtire, unë në shkire. Pa fjetërë në një pash. Po këta e djebë kush këtë? E kush këta, cilë qëta që i kemë këtua, kretë jënë me neve këta. Ja, këta kretë pas të me tjerë. Po shëndetje. Qysh mja bomër mi bo do pare bre? Por gjend nga vim. Ku i ki pare tjetër ta dim ku i ki bërsh? Po i kom bërsh t'yne t'jasharve 500 mjerë ja kom. Kujak i? Nuk ja u jak. Edhe 300.000 mbyn për mu barazu me to. Hajt se i bëj. Hajt se, nice. S'pas kem polic, që të është problemi, s'pas kem polic me i me kap në i sena, pëdin. Po mësë ku hitë mas tsunami.
A e sigur që hin? Pa, garant. Qo se hin, për... A, se kem që t'kjer, më bërë. Për le lak që t'kjer, për gen. Pa, dhe dhe sa t'bo tsunami, vishti këshvim shta kjerë e sot të gen. Që to të këshvim sot të gen. A mo, kjo s'pë di ka munol. Tash ashtu këtu nga qëtë tonëve, bile të këshvim shtu që avon. Ty be djeja u kom qu që të bëndheje unë e tonëve, jo të ishit, ja, ja, mirë, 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 po, ja. Të Mercedesa që ja vle, veç GT 63 që është. O, e kom pas një, po e kom shqit, mërë burë. Që e përshen këto zbën me blje, se është këto, që? Zbën. Është kjo këto, përshen. Kjo është, kjo zbën, kjo është. Qa u bua më nështë? Qëto, jo të se në kompasune? Qëto kompasune? 3.2 milion për kushtaj ka kjoja, unë e kom shqit 2.4. Se kom dit? A dinin cilin BMW du mi thonë? Nikomni, a dëm ju ka zut cilin BMW du mi thonë? BMW në Tupakut. BMW në Tupakut du mi thonë. 100%. Bënvejnë e Tupakut. Asit vjetër. Nuk bën bra Audi, jo, nuk bën, o shpirt. Asni Mercedes, asni Audi, asni Kerry Riz bën. Nuk bën asni oni për ty, në hesh, asni jes bën. Jo, që këtë kaj mirë. Mas mirë të është bënvejnë e Tupakut, me bot zez, me shumë vija felnet edhe... Kusa i bukur është kjo eri, shumë i shtrejt. O zë që e kësha blesh ton, ej! Pa, po të kësh kjo, ja? Shumë i shtrejt. Tre minut. Sa i bukur që kë, ej! Kë edhe maj mirë! Kuku, i s'ko mërë pare. A, që tonë e kësha ble e fila. Kuku, që pa mu dash ka me punu fort që t'ashti. Shpecin maksimale, mu së gotë. Ej, qëre, kuj t'i lëk që... A, që kuj që e ki t'i lëk? Bet! Ej, si sa i bukur mërë që kjo e? Vallaj, shumë i mirë! Dukët se ja. Brabusi, 7.3, esi, a jo, a? O, sa i mirë që kjo me mërë, ej. Smesh e kamë. Kjerët. A, pe ditë cilin e kite. Qëto e kite? 501. Qëto e kësha bledhë dhone, pësëm, a? Më shëtit pak. Pa, shumë i bukur, ke. Shumë. Pa, jo pëpse, nja a ki qëtë dhone. Ja, diri shpëthom kështu, se jo. Shik. Këj taksist au të shto, të ko shto. Pa e më nëmja qitë një parë fellet moja të zeza, gjoma të zi, këtë me bot zia, di që shdel kjo brej, kuku. Ej, shto akum ponë qyteta.
Black Series, ju këtë kokon kë. Ska mo. Unë jam për Lambo, Dima. Unë jam për Lambo. Unë jam për Lambo. Unë jam... Pa të rëdil. Se jetë mrapa. Okej. Okay. Ja, smesën, më stanin. Pritëm një. Qatë njëm. Pidja i pidja, roa. Klutëm, klutëm. Jam e shfa X5-3. Shë sa i bukur këja, veshe. Koku, mashallah. Unë e fërtë më përqenë Lamborghinit. E kom një shtu para shpis, po nuk jom... Putë i fësha Lamborghini. Qonë kë? A, Transformers, a qonë kë? Koku... A koku bëdha vjep që ju kjo kushe kësha bria? A kjo kjo kaka? Kaka kjo kjer? Kjo kak? Qonë kë? Qonë kjo kjer kak? Dhif shën të? Ja ku bo tsunami. Oh, në tsunami, jek marë Meksikere. Audit si kem pahe, qëta shë këshim audijat, pas të janë shumë në sy. Ja bre po për në audash ka me punu shumë mëre burë. I shalla po im policia ti kapim sonde një 4-5 bonka. A rrezikojmë në kazenë mos e kanë rrit përqindjen? Ja. A? Din që po thot bënja mu. Po. Mos e kanë rrit më përqindjen në kazenë? Hello, Docs, you hear me? Hello, hello. Ero, Severi. Ska gjo sa në server njerë, offline. A kini offline? A të shekin... Ju jam marë, kju, kju jatë nizat. Koku, mu pëma qëtë offline. Aaaa, kësë ku dërë të tsunami. Aaaa, futja kryte lajnë la petë, në 5M. Mhm. Ka të petre kjuja. Sa? I tiri... Dhejt sa të fjenë, se dhejt sa të bo në load ato, senet. Sa e kishin slotin këta? Nolet. Qjarat, du. Nolet shqiptar. Du dej për fejnë. U, më shroj për kure se live jem ne i vëtube. Bajt se... Ska lidhe. Vla, vla, bimi një dy mandarina nëse ka mundësi. A jena qëtë këtë jena kone, po? Me kon me world play brut hajt me kon me muba me vlas me dhe merita me mua na me mua ma bre bur mu ishim i ti një far banke kua rën lopa pek pus me një bank po Allah ishtë ashtë kismet po me ti hi bankes me të qo ishtë ashtë kismet po me kon veç baseball a krim pune po more shtrejn me bjesenet nuk ka fër shtrejt. Jo, 17.000 LT. 17.000 LT, ja lak. Ani dhe lak ti 17.000 i ban për 20 minuta. Qim shiva. A vesh i ki 2 milion a jaft. Jo, po shkon punon me nafta tje edhe GG. Ba i gore. Aha. Po, që shkeshtu nejt, u qova, edhe dolla në maje, maje banesës. Nuk di që u bo, am ka kop Spider-Mani, a shka u bo, veç po. Hajka, njonjën veshëm hajka. A me mua. Qëmja bo, e qëmi ndojt sa? Qëmja bo me mëshdy? Njerën të ungrës një kërës. A, super, e tha Eva. Ko mujtë edhe me dekështë, shumë këllaj. Ja, hello, Bozo. Bozo? Kjo, kom qidja, zët.
Patru, ku kem bëjet më? Që tash për moment i njëm në mal, që të ardhem. Se më dasht, më dasht marrë që ka. Dole me marrë pak a e të pasë. Dole me marrë e të pasë, pe zore, se pe qefit, ja. Ska lagë rrush, ja, ba di hava thu lagë ti, ska lagë. Lek mu pa munu 6 dit me yp që aty s'kisha mujt. Po zde, s'u bajka asë mua. Vata, s'u bajka me ma usa. What the fuck? Fart isha munu mi angull dikujna me bona i sen interesant se... Po këtu s'po kanë qef o bur, s'po kanë qef njerës me bo kësi sen, s'pi kuptoj. Jo, po dojmë pashe. A të isha më fani dost këtu. Ha. Ta ru isha ma se t'apu s'u ban direkt. Jo, për ban lit ma bojnë. Kur të mëritej, kur të mëritej, let ma bojnë, apë din? Ta më zbana i sana edhe me, për pali dhe diqka. Po diqysh, s'po më i ke... S'po di burë qysh mi a bojnë, diqysh, jëm ka du... A po më dinim? Jo. Këtu po që është bleje, ja, qëta është kalë zëjnë ti, sa të ndjenë rroni. Sa të ndjenë rroni të bom një 4-5 vete. A është kalë zëjnë një rroni të ja ka po që është ka. A është kalë zëjnë një rroni ty. Pek mani. Ska po që pesotit po. Qërë? Dardë! Padro, ha? Bardë shiti, a, së bëj ka i t'jemi. Okej, letë, kësh? Mas mirë t'je ka më shku mjallëshu t'i bus. Ljok! A shku... Po, padro, që t'u i fut në radio këta djemë dhe. Okej, a shku e më t'jallëshu e më t'i bus? Okej. Okej, se anin hesh. Ku janë? Sa është përshkej? Qa komenti i mirë? Ti veç që të shku, a e din që e ka tënë me po. Padro, ku jem? Në kërë për momentin. Jem ka shkejtë t'i buja. Jem ka du me i thonë, jem ka du me i blej 500 pluma. Du me rajtë. Që jem t'u ardhë? I thëmë, në gjysën e parëu, për t'i jepi stash, e gjysën e parëu, t'i jepi... t'i jepi të... t'i jepi përshkojnë bëngë për t'i marrë, dhe i thëmë që dënë marrë në njoni për juve me mu hajde. E ju të delin pritli të bankomati, a pëdin? E kapim okay. Njonin për pjestarve ty në edhe janguli mangjushin. Të li bankomat? O kërëm. Ta është të visë të bëj punë njën mujshar. Ljak mu të mbërë radio. Bërë me kapë sotë. Mu sa të mfukë, mu sa të mfukë, mu sa të mbërë ATM-i, logaret e të do. ATM-i? Po. Së më përqejli. A, me kap vlog u vojka. Alo, përshëndetje. Përdita, përshëndetje, përshëndetje. Mas fali në shpak në radios jam të veni këtu. Qushin e një? Po, mirë mirë te. A një lull? Jo, jo, parti te. Jo, ka pak, më falë se guksova, në ashta jera pak. Po, më stanin, më stanin. Na e marrë me bo biznes. Okej, më në është nëse... Vese, dhe me thonë, shefi është të atëru për qytet, për të temër biletën edhe aeroplani ju ka njësë. Shefi është ka një qyteta? Po, të hië. Të u konë në maherët, po, masë që pëdinti, rës, e ta është të orë dhe petë. Saj mirë! Me thonë të hië.
Të sot s'ka me nejtë shumë, e a me ato bën biznesë në nuk e në drejtë me shqipë. E, hini shqipi, qërë shqipi, qërë qërë qërë. Shef, kjo ka orë për biznesë. Për shëndetja? Bës, e, shtip janë një zonë, në një këta, fërtë mirë. E, që do të tash? Qa bone bës? Për qëto të? Valoj që, që shqiti, zgate pak. O, ta zgati pak, se jaronit ja zgati, din, din s'kej, kom qef ty me ta, me ta zgat. Falemderi dart që ma zgat din s'kej, ne i kam din s'kej. Padro, ku jero, por to. Dhe shpak, kësha pas mundësi se jam, në takim zërtarja në hymje. Bos, ligom, une, me gjithë respektin që kam, jë marrë me bo biznes me ty. Ma kanë pru, te huna ma kanë pru! S'muj mo! Ha? Qa t'kam pru te? Ma kanë pru, ma kanë pshet biznesin me shkrepsa. Ma kanë pshet, kusht ta kanë pshet? Ma kanë pshet, do, di që shpo tërë kezë, nuk i njata, nuk i njata. Po ligom, jë marrë me ble plumat e ti. Sa i kisha ty? Sa t'lëpsh qa t'shko? Sa t'lëpsh? Hajde dhe imrana. Kena punu për shefin se për shtana kam frut. A, mashallah ju kuf, ka qërrujnë a franqeza. Jam pret një ashtë, jo? Se mos po vjena një ashtë, pret një ashtë, ja! Hallo me derta. Mirë varë këti qështje. Kona i se në treka ti. Ja, lak, jem më farë. Qa një va nuk jenë qërë, diqka? Ala, dik, është ndroj qëto të fe, diqka dik, asë sytë në piqeli. Ja, po shije. You hear me? Yes. Përdoj. Veç, mëse përdoj një shumë këto se po ka të lëshe. Më falë kushe Gjeki? You know that. Gjeki qenë është i kushtu të one? A, okej. Heu, baca luk, heu. Je përsi vje puna, përsi vje puna me tartë të shpija, ka 15 rëndite se më ka bo puna vaki. Ishka kohë që ja shpija për të përqenë një kepo, ishka në shpita. Ishala si gjithë si ju t'ka gruja, që të pëtëm. Sta kun po alo, se ta kësha respektu... Dejnë maksimum. Da kërë raportoj se me bejzbolat kena me mujt me bukur gjo. Dejnë respektoj, bashkë si kur në onën teme, si me bako në onë e jam. Kom në alë të itë. E ja pa. Po pa e. Nëjse menua, nëjse, për të tash këtë. Më s'pena pa lidhje bre. Bra, rrush, bra. Ja kësha doj cëpë su gjukë si, a, bo. Po s'pë di që shmja, bo, bo, s'di, ja, hanë këj pat ligjonin. Ujë, bas. Që më ka bërë, në bas, nuk jem di shka mirë, hesh. Valoj, di shka për t'kallë zi drejt, nuk jem ta. As nuk jam gat për një... A di që puna darë? Padro, po ushtrena. A jenë regull tash? Po në regull, jo. Kom i koma? Po kom qef me t'pak, shtu. Qa puna? Puna është të... Mësta ka prish në kush posh Allahin? Ja, ja, mësta një një, për kush gëzëm më aprish. Jo, i shkallëzëm atje tash. T'kallëzëm i kam ik? Së më aprish. I kom do vena, besom s'ka kur që i gjonë. Fëthua? A i dhe vena ta për qëtër? Alla i lehet kom prezentu me shpi halo. Jo, alla, ti e gëmjet me ta po atë shpi. Alla i lehet po vjo ma po shpin. Hajde, vesh të bëjna njerë ma bet pluma për qyshtek, alla po njësëm bashk. Ta këshim qëfar shpi e qyshtek, është ajo. Për qëfar pluma e interesum të ardhë? Na jem të interesum për pluma të kalashit. Okej, 7.62, po. Edhe, sa të sofa i tënë? 250.000 i kom. Vesh një sekund, Gengu, aktivizonu? Jo, mare. 250.000 automatikisht mi bo shumë shpejt. Edhe mi i prut të t'i buja, fill. Njoni t'i ure. Nëse të një marra tje, kur t'shkujna? Po, ta provojt. Okej, pra, vish pak. Okej. Dhe më thonë për 250.000, a? 250.000. Një sekund, që të tja që jesëm është një farë kalkul... He, ti buta unë kësha zemrën. Që e darë? Tja lësh je. Po ta logariti pak ma lirë ty. I vërët është. Më kësha mandarin. Darët për dve kanë 110 copa ty. 110.
Dje mai bot 250 pi? Po, po, dra. Okay. Qe veqin se kan? Te shpia vimi morim ta shparet. Pritëm një të gengu. Qe veqin se kan? Okay, hajt t'i bishve. Hajt. Okej. Ki kejt lak. Dhe që është për mëdhime t'i bërë. Më s'falin radio, një anë, je. Më s'falin radio se pengat. Zemë më dojnë vazoli shmahen ma njec. Ish mus mandarina esin. Shuala se këqyrë qatin t'i buja se bëhet puna mot. Hajtë se komi ja këthej dy qështë tani, abdin. Vë që shuala se le zënë qatin. Dartë, plumat i kom këto. Moj, mës mija plumat. Mës mija plumat. Ta mën t'ja parët mija plumat. Okri, hajtë. Mës mija ti. Qabonet e? Se në ty, besë ty. Të shpija që të mërë sot një kjerë për e si të një bëndhe. Për një me? Pa, bra, për së mpëlqej, di shka fort shpejtësia, shkejke. Se? 360 shkejke. Së mpëlqej. Shumë shpejta? Shumë e kadalshme. Kadal? Ekstrem. Vë dardë. Se den këtë që vështë shumë fanë e kom. 360 kadal, a? 360 kadal. A vë dhe me të kallë të shpejtësia? Ha, Hahahaha! Kone voj magna t'ka ju. I love you. Fajt. Sa shte nevojshme. Okej. Dhe në shku një vizit shpejt edhe. Hajt, hajt. Hajt se vina. Ti shka me ndohë? Mësja njën, hesh mësaj, se s'ka që ndohë. Bitëm këti se. A okej, se dardin e këna të bejsës. Dard, a më nështë GPS atë me ma qitë? Po. O kam dhimet, pa shani Allah nisi më dhim. Ja ka nisi më dhim. O, kam dhimit. Mare, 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 të edin jo. Po, jemi të arë të shpia, pëjtëm një të shpia. Kemi ju prezentu me liderin e gengut që përshitjen e plumave. Pare të... Shalash, shalash, jena pak larë, kanë se jena e konë të punu, namë, jena 5. A gjenë me dhonë shmigovatë, se i familje. Zë shka në drejë, këllë është, veç pare t'i bëni, i mërni me veti. Po, po, pare t'i kena marë, të të shkurë. Dhe kemi dasin. O, kam dhimit! Ti buja gjalli mirë. Nuk janë gulli ti mirë. Një dasit këshin dorë do probleme. Probleme sa dush për bës. Me që që pa thëmë. A ti që të kisha sugjeru ty. Po? Mësë mësiu fort me genga. Me antar tjertë genga dhe. Ruju, ruju ku i pishet. Se kanë me ta bo. Mas shpinë e kanë më ta rrasë. E kam një t'kejgje be, besoj shumë, zdi qa ko. Bërë me besu shumë. Zdi që zdi që shkë njerë ku mund shë amen që sa do për bësh të mirën, përveç vlau. Po, të ardhje. Qërë e ka njerë edhe vlau të angullë. E përdem të duje. Shpia. Po, Dumja këtë. Kam problem me naftë. Shpia, po. Mas në le naftë, mas në le naftë ishtu. O, Dard, ku a morë shpia? Po, nga atë. Mo, morë, vla. Numërë, po, se dim shpia. Kejtë pa naftia? Kejtë, qasë një tro naftë. Mere një kërësu, deli për parë shtina. Ja, ja, ma atë nuk u dhe milion do këtë kejrëne. E të vojtë, ka arrivat me qëtatë një sërë. Dard. One of one. Po, në. Ku a numërë shpijës? 1-0-0-9-6. A, po, mdo këtë shlajfiti. Po, me prish të kejrë. Ja ka të mija prish turbinën. O, unë e këm dhe këta një këmë. Qëtu më pëlqeve? Tjera që, a ka më gazep se me t'lion qëtu? O, kanë thonë me fare i s'ka. Lësë i qësë. O, rosh. Iqë mësë argja. Falj. Mo mërë mësë shpenë zë. Le, burë, në zbritje është tash. Heh, bada ka ro. Êshtë gogja i prekë të kërën. Nuk o stëk. Po shri jetë të burë që farëzoni paska që këj ka 534-5, 100%. Afrë 600 me ka shku veç mopën e 4-5, ma ka bu mirë fërtë. Që është stage njësh plusa? Jo më farë stage 4 e kërë. Stage 2, stage 3, stage 4 thirën do plus plus, C4 dzënë të dze. A mi jepe porët e nëtë të sa?
Ja, ja, hajde, hajde, hajde. Dil dhe zëtë njerë që është, du të me dhejz njerë të bro. A, po të tini, ej. Po të tina. Ha. A, të qatët. Këshu njerë, hajde, delani. Ja, inshallah s'ka full qati se nuk i bëj kur gjo. Nuk i bëj kur gjo. O, në regull. Po pse më rebur, pse? Ja, dhe mos tani. Ja, nëse ka full qati, bëhet puna. Veç veni ku me ta një në GPS, më ka ukë në GPS. Qe? Shajzën, shajzën, nëse i kanë kalzu. E kam bledhe një BMW M4, 2022, është fort e mirë, la jo. Fyrë të vlenë. BMW M4-222? Po, 2022. Se me bure ka bljet, pse e ka bljet? BMW-ja veç e vjetra bljet, e reja nuk bljet BMW-ja. Ja, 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 si kume hinë Tesla. Ma bre qati, shumë kje qati, shumë një kanë e aprisht në sistemin qati. Përveç Golfin që e ka me ekstra, kështu e ka me qatë BMW. Qëta se kumë po? Ja, që kjo. Një ka fani shumë për djema, si më ka kuptoj që a kam tët? Ti ven kështu atë qëtë e ki shpinë dikona? Që po akëm shpinë në, qërë që jo? Gjatas? Pinë gjatas të? Majtas? Drejt? Gjatas? Gjatas, gjatas? Vazhdo drejt qëtu? Majt, majt? Që aty drejt, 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 drejt? Gjat, gjat qëtu? Qëtu a? Ajde, edhe pak. E që jalë shkriti busë unë tani. Vazhdo? Vazhdo? Një, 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 një. Cet, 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 cet. E, që tu nalu. Që tu bësë që në shpita une. Hajde. Ine tu ardhë, padru. A, jeni ardhë? Të vena. Okej, që po ime dhe në mrena. Hajde. Ja, shumë kesë, po du mi i bo kur gjopra. Së du mi alë shu heqë t'i busë. Hezë du mi alë shu. Ta martë qëtanë. Hez du mjallëshu, vetë se i kini kalzu s'ko mjallëshu. E tash, halli? Vetë që hinë mrena. U qëto a? Pa. Hinë, lëresht, lëresht, hinë, hinë. E deshta me me bokë shtu hymjën për i teje. Ti shka s'po kam ta kotas me shti derën. Hajde këni. Oj, të qok, i venë kështu. Ojde, bismillah me kom djallë ti. Qëtu e kem shumë interesant, qëtu e ndë hymje, dë sene, dë e kem bo dhe na kiamet. Qëtu e kem një farë... Qëtu rrim zakonisht kështu bashkë kur të mledhëm qëtu që, edhe i shumë përshka qenat ka pak. Wow! Ta kalëzaj e kom edhe një hymje qëtu që... Ma e të ardhë ma. Po po qëtu e mune të shpija jam veqim të ja kalëzu shpinë. Hajde ko! Hajde të shpinë! Risa, ta në gjithë, ta në gjithë përshka që e një rujo. Një e një. Djema, ajde një të shpija këtu, të mrena ku e komë në zyrën, ku e jep jantarëve punën. Jep jantarëve punën. Në pëjtë që të të dira, që në dira. Shko që të dira, nësë. Këci, këci, këci. Në që të brenda. Këci, këci, këci. Ham, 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 ham. 30 pjestarë të në dojë shpim për da. Ufa. Veni, perfekt. A mu i murë këto? A mi avon dikon këto? E, më qati, se s'pët dini sen his, bërë. Hello, nice to meet you. Përshëndetje. Kjo është njën e pjestarëve. Lena, në që që dyrë? O qëta shke kanë marrë dhe dy, për nuk i kom ty be. A din, a do më të sa pjestarë e ki i kalëzëm kretë? I'm Jimmy. Ne, jena, shumë vëlloj, s'pë Vina shumë, për mi dhejt po në shto? Për mi dhejt po. Po kam probleme me qëta bo, më ka prish t'i shka. A din sa më kanë bo mu? 23. Jo, për farë. Allah e ty bërë në bashkë sa ekspediju, sigur për mi dhejt jena. 5 mejt, nështë që ty dikur. Besëm, kur po e vim krejt që tu që e ka njëherë, po më duhet me lëshur një muzikë, po më mënoj më s'jem në diskotekë. Osha, a po vjejera kom, kur po më bledh në i tërëq? Ja, krejt me patika me sen, i kem. Qëto ako ma të rëzek shmin të gengut? Qëri ashtë? Që kjo në krojnë e djatë tonin, që shkjo? Kjo, pa një, pa dy... Përshëndetje, lo, sejnë e një.
Qëta akum sniperist, që kjo në krajnë t'janë në tonë djath, edhe kjo sniperist, e kjo në të majti në akap i vjen, këta akum kuler. Kjo mirë rëtish me femna. Për me zonë femna. Kjo ishë për femna. Po vrejt. Qera në paska qashtu, a qaj po do këtë kapel pasharak, mësta zotë ullën po vrejt. Qaj, boni të ra për para, a qaj lave specat. Nuk du mjallë shuqati vetë si kini full në për krejt gengat. Për shetë fa? Nuk kom jelë shu. Dartë paska ka pak për moja për ndokët. Mua, jo pëse? Jo, më të këtë qofa të rëgjë milion që të dhe. Jo, më shfarë dhe më mundu të mi këshu këta që e në ka bojnë. A i ki 250.000 me veti? Po. Oke, jepja 250.000. Jepja. Nuk du mjelë shu. Vetë se e kini flisë sistemi. A i mojë pluma da? Duhet ma. Pluma ti ka kë? Ta në dollë. Hajde, zë t'ini që t'i se të plume, që t'i lëshejnë të avolin. Që e plume të avolin. Ta është a mi majt durë, na ta milë që në t'avolin plume. Unë e majt durë për t'u i nalë. Uli durë, lëshej plume, nga e durë. O, Ljogu, arre qka. E s'ke që bon, ashtu kështu. Ashtu zë. Ua nuk desht a fasha Allahin. O fajrë, fajrës, e kam... Take care, boy. Take care. Më kam e t'i ka. Pak ma shpejtin që. Ka dole, më sëgut, s'ki nevoj më bud. O, marrë, si s'po kam qef, Allah. Uëf! Vet, më ka ka njerëve. Andres, mirja sanat. Konfiskoj e sanat. Si shte dur t'u zvon, vlo, ka dole. Ka dalj. Lok, hajde me mu. Ligom. Ha, u kesh të të këthuj edhe ty, ne gjo me ta. Hajde. Qore bas, Ligom. Ha. Nuk po du mjallë shu këtina, e ka kopten se këna duhet. Qishka du mi thonë tash për me nejtë situatën në krej, qishka i thëm. Ha. Ta kom bo një prang vesh me ditë sa je besnik, edhe sa më besën mu, e ka kopten? Ane. Mas te bojmë punën mëtë se më bo me metë, pa to i lejmë specët. Po, vëllaj, në duen, veç e ta në duen. Eke, veç e ta, këta tjerë me altia nuk ka lidhje. Ta është veç e a bëj, ta kemë bo një prank, e ka kuptën, veç e deshte me ditë sa je i besushën. Hajde. Të marrë, hajde. Zgatë dhe pak. Oke. Pa e, për të shkatë që. O, shok, ta ti në juni me pus klik, apjua. Ate, moj man mërë, kopil, moj man mërë. Dot, offens. Ate i parë më ato sa atë ishti me bës kleka, tëri të të kuku deka. Ca i fuër t'i buja. Mësë zgata. I moj man përkët. Pavro, fol shaki me fol me ka. Ska më përgjama fol, veç parët më ka me t'i marë dhe me e cvi t'uj. Pare, s'ka për t'i jo figurë. Jo figurë. Dardë se prita? Padro, nuk jam dardë jonë. Padro është. Unë jam padro. Kom përzit me një të zak të amin, padro. Pardruci! Qa se ke priti, shkallë zëmë? Luci shkorta, padruci atë shpivjen. Luci shkorta, shkorta me frizur. Pruci. A, pruci, më falj, se me nëva që i pat... më falj. Se prita që e bënë që tonë? Konë mëre? Me kalosha në kryje, sene. A ta kom drejtu unë e kaloshin, a? Në në urratë e duaj janë këta vështë, najsa, zënë që te. Këqëri e hej galog. Më shpitem si në tonë do njeni. Kona i galog? Ja, hajdoj, ja. Tjeri në ata qalogën, shok jam. Fort, kaka i fort. O shijet pe ftyre se pik tutën. Jo bese log është. Ej, pik tutën ftyrë në ka. Mashallah. Ma të shoqe, bila ti i rrë t'i. Qeqeri i ka rrëkshin. Paso të tremë t'i se me ka bashi. Oh, vrashe qeqeri, që shto shokë që e duhe në padrë, a? Nigom, nigom. Giloni linë dhe strima. Mosë gotë. Për që ata jenë thurë që to rima. Nigom, s'po di a me që... A pojna veç me vrima. A me që... A nena, ka përshka qenët. S'po di qka. Ka po t'u bërë. A ma le t'ja bëja t'u. A veç përshka qena. Jo. Ma përshka qena. Ani ma milet ma përpunën këse përshka qena. O a mën se jë mili. Kap në edhe një kom një mu. Kap në këtë farë qyrri. Që dush me rovë. A dhe qu. Ta bëj punën. Edhe shtove nuk e ngucim ashtu. Nuk e ngucim ashtu.
to ka i rëzikshëm t'i buja. Unë e s'kisha godzu me folp, jo halte drejt. Po këto ka ka shumë i rëzikshëm. Ja ku njës pëtu qëtash. Jo, qikni e. Këto ka i rëzikshëm. Shtini të jo grupa aty. Papa. Këto ka i rëzikshëm. Pak pola. Allah hila ta ka morë mene që ki me rënë që zi punën e herë. Në herë po, po jo prej teje. Më pritë si shpeta onda. Gooooooo. E po ku se prep. Vizdeshta më ta ka dhushit po mjë njëa, po të pëlqen. E mirë ku ka skoga keq. Qa len këto? Jo, deshta ish pak me t'i qelë sytë se shtash ka në tu të rrodhë. Hajde, hajde me. Ke? A kem qëtu mërë se po më përzijen këtu shpijat? Jo... Ku e kem se po më përzijen, Allah? Ku ku... Ja, deshti... Apo përtuet që është kajpe përdoshe antidje. Se po kujdes. Hajde se o ka të pret diçka interesant, hajde, hajde. Mos mi bëni shumë pytje, mos ma lodhni bre? O ka fol shumë vet, po fol, pra e ti. Fol vet? Ne pëfoli më rana. Talk too much, mate, you know that. Unë kur foli për i vej pra shukja. Dhe pak që nëjë sen. Pak që nëjë sen me gold 7 më shqip një dusit. Një dusit. Shka? Ble, gold 7. Kanë me të hongër përshka qenë që tash, më skider. Më hojnë, më pofën. Më falin shpreja. Edhe ata kanë me të hongër. Së kanë me të ilonë një shkja. Ti bu, you must be scared, brother. Don't act like this. Mo, më shumë të një këmë shtu në rëmë. Hajt, hajt. Jo, oh my god. Që që të ullu ispa? Ullu edhe nga rrige. Nga rrige, nga rrige. A dalja se së në këshyre në stanë. Rrema këtu? Muni me dojt pja të ytë me këshyre. Pi dzome pëtu me këshyre, se së në këshyre këtu. Om do këtë simë. E, edhe me aboj foto këti. Nuk kemi aparat ava, nuk kemi rritë sociale. Qëtë në e fëtë 4 majetën. I kena pa isë me 4 majetë që këtëne. Kemi rritë sociale, më është shukem. Kemi rrit nuk duhet me folë shumë kër e ki punën në gusht. Kanë thonë tuk të adal, një gëmë, tuk të adal për gjenetit, e ki një këtë fjallë njerë. Do të mu tut, qërëm pak mu, qërëm. Këshyrem, do të këshyrem, po qam e këshyrem. Nuk jem ka qa. Të kam e të pak qa hashtajem të. Shtupem pak mu së kër e një këtë që atë e si me stilë. Mirë, që shpenin vetën? Se ja kam njësë mu lakë, shë këtë e pojë zdi që kam. Nuk lagën burrat. Qërë se... Lagën, lagën. Qërë veç pak po se... Sa e ki këta po? A, dim se të pruna është? Kipa, ha? A, s'ta ka borë mene që ku me ta boqët sena, po? Pallo, jo, po t'kallë zi drejt, erë lavesh vetë, i po dy i lasht e shpia. Që kjo, kam i prit, e pjestar të gengave tjere, liderat të gengave, që tu kanë marrë të krejt. Ty, ta kem bo një test. Kem dasht me këqyrë sa, kem besim në ty. Aje, kam kuptën, që unë kam? Pa? Hajde përqafëm tash. Lift qo... Përqafëm pak mërë burë? Ja, mërëzit. Aspe vrajnë lakë? Ja, ja. Mërë bro. Hej! Që ta shumë po mu që seriëzisht. Që ta shumë po muti, nëzër në krejtonë, si t'ju thomë 3-2-1. A besën, a besën keme t'u t'abo një prank, po që ta shumë po muti. Që ta shumë po, që ta shumë po muti. Ja, ja, ka del, ka del. Kjo munit mu shpagu. Nuk keme vedie. Kjo munit mu shpagu. Qish mina me shpagu. E, shumë të në me da. Shkush këtë gjanë. Në shkej ftyrani. Ja, se smirët vesh ku gjohis, se stasht të kja shpaguhet. Aaaa. Qysh mina me shpagu. Ja, ta shtë të dore. Qysh është da jo mërë cilat. Motor në lajle. Më se bët mohë tash. Give edhe receive, ha? Qa me bohë nëse s'pe këpëtoj, qysh me shpagu këtë farë punë, vlo, ka pari që lajë. Qe? Dull parja. Hajde. Kjo është puna që shpagun këtë gjithë shka.
Tjetri! E, ja ki telefonat, Kjo, kjo është për sigurinë tonë. Meren, burra, meren, meren që aty, ec. Ja. Ej! Ajde! Ec që aty se... Ja nuk do, më një më mbro, u krye pora, ndodhi pa iri. Më një më mbro, më kani. Bës, ec jo më ka pres me bot dyten. Qështë po kesh ka, për të qenjë si Hajde vishë dhe një oki edhe bollësht, hajde. Ja, unë të spodunë. Ti spodunë. Ej, ka një kësa. Qërë e na kem të të bo prank, ti ne angulle neve, na deshte me testu sa muj me të besu ty, prunat e shpia. Edhe unë kesh të testu, apo ullësh ajo, po ty e qyshë ro prej e shpejtve. Qërë e bës. Po vje keq, po di qyshë edhe unë test ke, po... Për test e mira, mira, që e mërë këto. Pelshoj me ola. Qa është kjo? A mërët me largu kë pjesëtari atë që Largo pa kërë shokë, sorry. Jo, po dëne me majt armatimin. Ja, ja maj, maj. Na fisht kalzova mërbur, kalzova si deshte me ta bo një test, jem ka doj mi hi, mi ju qit gengave harash, meren, krejt. Thash deshte me dit sa ki ti, po që menajt me neve. A do me bashkëpuru me neve, vëllash, qip shkurt. Për? Në përgjithsi. Që të jem, unë jem i hopë për gjithë pashkonim. Po tash... Deri sa djem par, ja? Dhe zë, nuk du unë ti me bashkëpunu me mund me pas pun me një geng tjetër ti me pas mirë me ta e më thonë mu jo valla me që ato s'muj se e kom mirë. Ku t'je me mu, qka do që t'bojmë, bojmë bashkë. Nuk ka aty. Duhet me kapë qytetin dorë. Tash t'jedin. A në që shpunë të darë? Me në mirë... Une nuk është... Nga më të shëpuna. Hajde. Nga më të shëpuna. Une si familje... Une si familje, engri... Jena familje madhe. Ju ka ra me një... Se të cilë për juve për familje? Dime, u, dime, jo. Na për engri, dime. Që edhe... Qërë se une e kom pas... Ka një punëtor... Në se cilin geng. Qaj, o kom punëtor i yti. Qërë, që kë? Kë është... Qa, që kjo kom punëtor i yti... Këta e kom... O kon. Ja s'fet deshon. Po, hajt se e dim na. Kto, ky din. Ky din ai. Ky din krejt pun që i bën ju. Krejt pun që i bën ju, se cilin geng e kom ka një punëtor. E ka kupton? Kështu që nëse dën ti me bashkëpunu me mu, me pas mirë, ti e din tash. Pa. Nuk ta shet. Di çka puna? Çu shkaj do të kallzo. Te djali nuk më moj mend çu kom punëtor jam. Sigurt ka shku ka punu në fabrika që ka pru pluma për me për mu pagu. Po për marrë në familje me imë rënë, nuk për mojë menë. Jo, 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 veç kam punu, kam bërë pluma, kam marrë të okay. Në po ty. Jo në familje. Okej. Okay. Dhe më thonë më rënë, kësë ka po strukturën më rënë, atë thejlëve në familjes, nuk i paska ro me po. Se për ndryshë, jo. Alë tinë kryusëm kështë qitë. Jo, jo, se jo. Se kështë ditë të merën. Jo, nuk kam, ka dalë. Nuk du të më ngutë, nuk du të më ngutë me këto sene. Ti plus i rrët umbi 50 vetëve, plus i ka nga kërcënën, plus në nga kërcënën që i furë, po një gëmë. E, me rrë. Muhabet i rrënë, oke, një gëmë. Unë e thjeshtë që më ka du ty me të njëftu, nuk deshta ti me konë pjese atyne që kemi pru këtu, e ka kuptën. Deshta ty me do se je pak ma ndryshe. Në qovë se ti do me bashkunu me mu, bo vaki i him një bonke mërbur, në ashtë ta me të keshë, në herë veç ki ju ma bo një zili, unë e të vite kom, e ka kuptën. Dikush ta prish, ma vëni zilit vit e kompte, e ka kupten? Po të kupten, po të kupten. Po mu bo mu prish, në qëtu rëthona, mu bo mu prish në esem bot muti. A ti që puna dardë, e më falë. Patro. Se qaj të zaki këtë një cifti du. Skalli, skalli. Patron. A ti vjesht? A ti që puna. Po. Une, veshës të mësë pat në orti kom. Edhe e rruje pak se pat më të një kësh për, a ti që puna. E këtë akime pigoj, po? Puna është këtë. O na mujna me pos partneritet më sheft Muj me ardh si i maskum Si kur djali këto që e kina okay. Për arsye që mu biznis im lidh me pos mirë me gjdo familja Se në shes pluma A kupta? Thjesht më su parashit Jo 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 One me ty e din që veç që kena biznes pluma Kur kuse di që kena më shumë, a kupta? Qa pos që e këta djemë, nuk i dija i kitë bejë së skate O oh, bac, a di që sa jemi, une këta i kom rrëfsh Prej si jom bo, une me di dikush, diçka për mu,
Këta i kom kra. Kur asë një pjestar të gengi të nëse kom ndërru, hesh. Kur, hesh që s'ka shanca, hesh, nuk ka pjestar të ri në geng të emin. Që ata dhe që jem kohën 15, 20, që ata jem të njëti, s'ka shanca, hesh me ndërru. Bje mirë, kom bje mirë. Edo një me rrethe një njëti, familje njëti. Po që ajo është puna. Mujna martë mas kum, jena full tharmatos dhe në dhëm, nuk i tutëm kërkujt. Qa bëm vaki nëse ty, dikush të plagos, të vjen të ek masken e të shenaj? Qa bëtë? E, kjo është në dorën e juve, la mësë me lo më muafru. Po ta shti na me mundësi tona, nuk jem na ta na heret ma të furt. Po shamë ndodhë dhe qka shumë e keqe, edhe jepet mundësia dikush me ta po aftyren. Qa bëm të aty? Po të kalëzaj, dhëtë me mlon dekt, me myta dhe atan. Sa e di qënë përshkëshën atë dynja, po dhëtë me mlon familja mas të sigur. Si do mos në kësi rasën, nuk dhëtë me di që është prej meja. Shka e më shef. Komplet familja së tamë. Nëjse, hajtë se flasim për këto punë tani. Kalëzëm, i flasim këtë. Cili geng që tu që është pak ma... që ta merë menja ty se me kretë t'i ki punë. Cili gengë kështu në qytetë është pak maj, si me thonë, maj fort, ma ka ma shumë kapital, biznes, ma të madha në esenë, që e dinti, që mi shku në ashtashti me qitë harash. Për menimin ta, tu mos është ti vetën aty si familje që jenë atë fort. Mos është ti vetën? Për menimin ta, ku zbëm u prek është jashartë, familja jasharta. Okej, tjetër? Nuk jam familje që ishtim fjallës në esenë, po me lujtë me ta si me zjarë. Jën njerës kanunit, jën njerës 5-10 vetë, me ta s'ka i varë, ata të varrosen. Tjerë s'fe di, i ki me delinën. Po, qa bojnë ata? Ata mirën me anë nëse s'ga bëjnë, kalasha bojnë. Kalasha bojnë. Po, për menimin të emë, unë e kom pas pak punë me ta, i kam si familje, jo si familje, po si shokë. Janë familje që kanë shumë qarkullim të parev, po janë shumë teren. Edhe është letë me ronë ta. Nigam. Ti përveç se ke pas biznes, ke pas edhe pak fërka me ta. Ka ndullë dhe gjona, ka ndullë dhe sene, ka ndullë, po... Dhe më thonë, po të kalëzoj që shështë. Këto janë dhe prej tyne që... Përmenimi të e me dilinën më nëshmi zonë, njëna pi familje... është që është nga të meje, është familja e donëzit. Janë gëgjat të mirë ata. Edhe i kom gëgjat ofërt. Si shë pas që me pas punë këndër ty ne. Na duhet me bo planin, një gëmë kështu, tash plani është kështu, qërëm. Une e thirin telefon, qatë prënojni me Deline sa qërbitu ti. Edhe i thëmë zëtni. Sët, me datën që kash, ti kimi i qitë 100.000 euro. Në qofë se nuk i qetë 100.000 euro, njoni prej pjestarve tu ka me dek. Qysh dek? Unë i qesë harash, ti a mytë një. A e kam kuptën që po thëmë? A do në një mytë një. Një gomë, në qofë se nuk qëtë. A e të më kuptu? Pa. Që ata me ditë që dikush të bashkëpunu këtu nuk jem qaqë dëptë. Nuk duhet me ditë to kërkush. Për shemull, unë e tiri ty, i thëmë, bës. Duhet me qitë 100.000 euro me datën që kaqë, që kaqë, që kaqë. A i thëtë lemër kush jeti, unë i thëmë, që tash të shkon njeri. A e ka kuptën? Pa. Ti kime konaj që kime amyt njerin. Ose e kunder ta bre? Ti e thirun jam mës? Nese nuk i qet jam mysim edhe një, e ka kupton? Do të kuptoj me bind ato me qit pare, e ka kupton rush? A di që është puna? Për menimin të amë një dega gjajmë jë. Hajde. Me t'ja kap një unin, me t'ja qunë mal. Telefonat kanë dalë, një fotot njerit. Bas, nuk e runaj për një pjestar Nuk e runaj për një pjestar të gjengut. Ajë ta bën lesha të, nuk i punë mu, e ka kupton? Ako shkojmë t'ja hek një ka një, atërë du të më bëdi shka tjetër. Pa mina me radhen sytë të policia. Së mund është i me radhen sytë asë kërgjesh, po për shka jeti mërë burë geng? Për shka jeti qështu? Po, kanë thonë më sluj me shtetë, a butan, du të mjë rrujt pak. Na shteti t'i ruam, nërmal, se më bëmë në hi shteti në i la me durët. E, që ata po thamë, mishku një ka një, po të të në mës veqina në, më thonë, hasmeri edhe jesën të. Nuk ka lidhje, him edhe dalim në pjesa, heq më stanin ty. Po është ta tira unë ty për bashkëpunime për sene, po deshta mas parti me të testu me di qka punë e jote. Nuk përdu me pas punë me asë një geng tjetër, veç me ty. Pina me bo të shka, janë edhe familja Purple Gang. Një gëmë, nuk janë ata
Bala asa da? Nuk jen ata që shuin gengun për 100.000 euro bre? I qesin? Jo, jo, o, nuk ka që bojnë problem as një këtë. Qati, a, bën qështu qati? Asht mirë? Kalash kres. Dal me ftyr kështu, po puna është mësë mi prish pun vetën. Pak me bojt vetën. Po na bojnë atë shkallëzën cilës familje dhe me hi. Okej, unë e tjeshtë më ka du me dite e i gaqë me bashkëpunu bac. E këshëmbodi shka, këshëmbodi shka. Për pora. Nësi e i gaqëm, për bashkëpunim. Pa. Amo, boni vakia, dole. Për rrethit, nuk është puna mirë. Nuk është puna mirë. Mërët kalzova, mërësh më po kafe me ati që e kitë napoj. Nga shon ja kitë napoj na i pion, por me mbrejtën e ti rrinë kafe. Se më lidhë biznise. Qa ashtu, vazhdo ti sistemin. A kapëtan? Unë e ti edhe u kry sistemi. Amo, që kjo takim jam mes me e te e, su jenë të edhi 5 veta. Ska ndodhë kërë, pësa ka ndodhë? S'kisha pas që e me ndodhë. Jo, më qëfar. Pse? Edhe të kalzoj diska, Allah ile. Nuk ishe i kesh. Aste jo. Jam apo në lini vetë. Apo del një burra. Apo del një. Nal në dritën. Nal në dritën vlozën. U kry bas, u kry. Që kjo? Kjo s'ka ndohë rajtë. Qa ka ndohë? Qa ka ndohë? Ka ndohë? Si që kjo më deqë për ndohë këtë. Mi kara flenë. Kara me flenë. Mira. E si ka që me pak. Ani. Qështë të dak? Nëse dojmë me dalë këta dalë, dalim do ku kur dush. Që dënë të abojmë edhe një venë këtu. Sin shpitone, sin shpitone. Qa jam ahiret ke veç shuj? Kush foli? Kush foli? Do që u jarëm qaj. U që u jarëm, le. Ma mëra se të napa neve ju ka që u. Ku me dit. U që u mëra pe kësajne. Që u mëra se napa në kare, mërë që u mëre. E ke muskërin, më. Sa ti buja pe kësisene, pa poshtë. Që po sta qëri diren? A ja kom numërin t'i bus që ati? O, ma jam prekë, o, sa katë. A ja kom numërin, si ja kom doket. Ja zgudze me ple pluma, bës. A ta kom numërin? A ta kom, bës. A ta kom numërin, mërë që zgudze? Ja numërin për takë shujetër. O, më sjeb na uba, sa e kom po... Ma bre, më sjeb, bre, bu na ub njerit. Më sjeb. A ve, la, sa e kom po për njerit. Qysh kemë që? Arrova, ej. Pse? Ardhajnë kërë kontakt të zëjt i gënë. Ardhajnë? E që të zonaj dhe të ura të kalzoj. Këmë zë? Të ura. Këshyra të erdhë? Da, shesha, nëse kam. Qati, këtu qyteti nuk ka dënë më morë kërkush me qytet. Bën një allatit njëjtë nësen. Qele telefoni në hajde. Se pop tjerë di kushe. E në në regullë? Dhej bë një share dhe ti, hjen telefon. Okej, se nuk përdi që shme për numër. Që janë të mësej. Shkën telefon së ti nga. Pa? Pak për mi bluetooth. Qejt në fund për mi bluetooth. Bëjsh bë një share kontakt. Ja, bra. A, është në regull. Unë e ti në regull jem, shtash. A, për shizën hej krak të? Jo, qëfar të skandal të kjerë jam. O, ti! Ma bërë më sirë më, më sirë përë më kërë. Ma bërë bërë saj këmë këri për lirin. Ma bërë bërë më selja shtaja. Bës, doku në herë. Gjerë për shortë. Ma, djema. Kem qef me të po, doku në herë. Kisme, të i për të mira djeme, kalu fëshim mirë. Shim, për të mirë. U po fëshmi për të mirë, ajte për të mirë. Ata me dirë. Leve la këso dasht me vëra. Ja, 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 së dasht me vëra. Jo, me ti me pa vë. Amo... Ja, ja, se bëjmot, ja, mësja unë, se bëjmot, qërë. Së dash një bëhë këti në nëjësen, ma shumë, se ishë bëhë puna keqe, ka kuptëni? Ne ati e lemë kuptu që të vrasim kur dojmë. Po, Adina deshte mi kalzu që të vrasim kur dojmë nëse e ka morë veshaj, e ka kuptëni? Me stupc. Me stupc, ca me lap, ca me kimik, ka zotë e dinë, abdin. Me sa e kishë me i që dhe. Edhe plumat ja këtheva si ja mora heqë, deshte mi kalzu se s'kem nevoj si me thonë. Tashti, ju kalzova dhe njerë, e kapim telefonin, e thirim një geng, i thujem tap tap tap, e ki për një avë një kalash që se qëtë shko një antarë, se qëtë kalash i një avrojmë një jaqesim foto, jaqesim Twitter, i kalzojmë ku shokon me emen,
Apo e ka kuptoni? Qare s'kaj se nuk e ull veten ai për 100.000 euro për shembull, apo din ose Nikolash. Që kjo sistemi më i miri po mënoj për mjanis me bo pare, për ndryshe është shumë kesh. Tre polici kene në qytet. A mui me kap nëjsen? Valla e se di edhe agendarin duke se s'moj. A mui me agendarin me kap, shkojmë të kapin bashkë t'ja kojmë nënen. Shkojmë me kapin bërë, 180.000 nuk janë pak. Hajde. Nga ka ki pluma paltijes? Vish pak shuja. Du t'me shku të një vend tjetër me shita, mojrë. Vish 5 pluma i kom, s'kom. A mojrë është o pate? A, pëllëcum. Ish një vend njëri me shita ta. Kon me shita, sen e ta? Po, ma shtrejnë. Okej. Amo, a ti him njëhera, shkojmë të kapim, veç tre veta du të me konë, katër. Një të lojmë kështu, uaj, që shi bjen, me dalë, me na prit ikon. Oke. Uaj. Hajde, ecem, hajde shkojmë ku i kemë. Veç të lejmë që të kalash, dikon. Allah hile a kemë kërë. Kena sultanës. Po da njerë ti që te e piti për shëndes. Hajde shkojmë përsh. Amaltin, amaltin, amaltin. Jam duhet. Qati që kështë ideja baba i babave. Hajde lëk shkrujt i marë senet për... Ato. U, qëfar idejem. Ej, rasisht mërë të shkja. Gateway, bravo. Gateway? Hajde rëndë se... E kem bo një më të malë ma hiret. Lëk. Ndrop. Pesodit lëk. Mare, mare. Me... Po unë e bok e qera dhe tu bën, hinat e tila e kështë i mund të e mgoj. Po shishëm rron. Ljak. Allah e furë të konë qa jo. Ljak, veç qatë pjesë të konë bërë. Ako, what? Oj, i kem zu ti për ljak për zotit vërë. Da ti buja, qështë du të me shpagu? E ljak ti kem hi gangbang. Ja, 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 se me ti bu në kem mirë, valla, ja, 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 ja. Jo, oh shit, me ti punë në gjithë. Ska më t'i gjemë qatë, mi t'i shlevë. Ljak! Pali Jugoslavia. Jugoslavia. Qka na duhet mërë atje mërë? Jo, ti janë gengë tonë në gjë? Pabir. E, vizdi qka. Allah hile qka na duhet për me vjedhë dhe Argentarin, po du me ditë. Lutë. Njonin, e vejta dje. Uuu, një me. Sa përdojt. Ka ka dzu njonin lak ku është Black Marketi. Ku unë e mshin të senet 200 mjera. E kem gjet lak. Na vim parat lak urgent. BMW nuk e mora lak. Në cilin ven është? Se e di unë. Vesh pak. Kështë qëndi? E kom një big drill. Një thermite. Thermite charge. E shok kjo. E kom një bag. Qka na vim tjetër? Qa e të i në lojë. E po menoj mës du të me mor ma shumë bag amëre. Ja. E, qka du t'me bo në artitari, a sigur që ku më aerë ato jo? E, qka du t'me bo aty? Kur gjas kërë? Qele telefoni në hajde, se po të firdi kushe, se po të firdi kushe. Alo. E, te padra. Qa bone? Që aty i ba i lirë. I lirë? Pa, pa, më si më ka të rengoj nësëm. Pa, jo, që t'ashtë deshta me bo një farë punëve, qa ka të re? Po njoj që në këmë bu, tala për i ditë të bënë në 2-3-4. A, punë e pare u? Po i dojë. Bës që ta shte, s'ka me shku gjysa ditë e s'ke marrë me t'i prupare të shpia. Te dera shpis, s'ko me trokit tak tak, 4 herë ko mira. Kërë i burë, po kërë. Hajde bës. Hajde. A e punën? Dartë? Po, vështë. Shtine që t'kallash atë e dikon bërë. Edhe të plume, i kam drobë në tokë. E Kate ka jopë. Ki pluma të altis? Jo, janë pluma kaloshe këta. Topfus plum. Ka mu bo kaka qënë që qytetë. Që jëmë ka e shë që së ka donë kërkush me mura asë një mast. I shka... Dutë me bërë një shka. A në qërën kjerë, nej? Ja se mura lak. He? Ja se mura lak se... Sti shka me tonë lak. Pa lidhe. Kjerë i së më pëlqej lak. Së ka pëlqyja së pjestarë vasë kërku hish lak. A, e kërë bërë kërë... E vëzit, ala. A. Dhe që të di, mësë shkoj me sene shumë ilegale, ka këpëtën. Nëse në nëzojnë, mu flish krejt. Meret, sa asë kemi vjellë? Vish për një përshkojnë. Pa, meret dy, ajtë dy vetë e mo. A shpejt. Ja, nuk banë, njëjtë është krejt, apëtën. Vish për me qëllë ato, dherëna, që është dhe. E shfar kjeta kanë lagin nga tira, unë.
punën, o ti dost. Ta jepa punën, unë, vishë të i vanën pak dhe i satë që ashtu më ka thonë. Që dere kom vequne, asë një tjetër i gengit, apëtin. Hajde. Qa kjo, më mjera busë, da? Kje që i kom morë. Vesë të maj qarëgjë. Nashtë, po du mi morë se atë ditë gjysën e senë, s'ko mujt mi përdorë. Po më përzijet që kjo. Hajde, hajde. Shëndetje. S'ki nevoj thi, kesh. Lek me e një kjerë dhe hajde me në, lek. Po shkëm na senë atë së... Po s'ta e gjim na të uës. Lek, a s'ku morim si gen kjerë dhe që ashtë gjyshtër? Po po, një tjetër. Po më nëj benvenit të pakit, lek. Një të gjim, me dhe i penshe. Lek, s'ka gjim. Jo, lek, s'ma kishu ato. Po, po. Të pakit, ha? Në ku me morim CDS-en, lek, shumë e kërë. O, lek, s'na qesin broj zemër, oj. Oj, oj. Që i kjerë, djema? Që e sultani? A i nuk është server? Nëse nuk është server, ne e qesin është. E shtë kjerë, oj, të shash. E gjëm një të mjële. O, dard, hajde këto. A, do me gra. Lek, rrë që atje se povi me bo një vje dhe të shpej. A, do me gra. Jo, vëzite, vëzite. Ka me kjo zrokën e si. U kry bruda. O, s'pa s'ka nafë. Te une kamere? A dhe te une. A e delta pozicione? Te une s'ka nafë. Zgjë dhe njerë edhe tani. A, s'te unë s'pa s'ka. Hajde. Ka si majmë i tje. Po me mëjmë një tje dhe kemë sa dushni. Qe, që për 4 veta, që baba. Uff. No effing way. Damn. Mua se dhe, djema, o, djema. Mua se dhe dhe mu dhejra. O, dhe në më shku të dozë. Shvizur rastin, e, që t'jallë ti, në kapja. Më shëmë, më shëmë. Në rrët, djema. Fake Rolex dhe një kill për të kolla. Jak, po gdje, një kolla. Kosh. Me sva polis lak e vje dhe ta zhindaria? Ti që akom i bubujo... Aja, deshta mi thonë bujore, tina që akom bërsh 100.000 mi thonë. Bos, përse ato 100.000 bërsh, mi bjen pjesë për zhindari. Pra e kokan. Do shta dhe një duhet. E, sigur? Do shta. Provojme, provojme. A ujnë e marrë gjia? Uje lak se jo me lot lak. Nuk me marrë me të murën e lak. Me lot këna marrë. Sa lajka mi kini bo? Vesh 1000 lajka edhe asë një subscribe s'ma kini bo sët. Asë një subscribe kush nuk ma ka bo që ati. Subscribe. Krejt muni me ma bo subscribe ata që jenë 3 punë që kur t'hi live unë apet. Po përnë që rjeti lak. Qka? Po përnë që rjeti, këtë që gjënë të vjetë. Pse? Në t'i kom lot. Qa që t'ke së derën a? Ha? Së molici. Ti a? Ti? Së molici. Shkoda për në ba? Një ma, e një randin lot. Inshallah po na bën vida zhindarinë. Sa keni? Inshallah. Do të presim na një nëse. Këllja sultani me spoiler. Nuk bëm burë, shta kjerë jam për neve, nuk jem nas BMW-a, Mercedes-a. Arga një, më së fëndoj. Arron, ku je? Spitali. Dap. Ku? Te spitali? Dikë njerë o kështë një bagajë, e? Lek, dhe i bretën? 2.000 euro ka një bandajë. 2.000 euro një bandajë? Po. A një lakë se këtë plasuat dhe. E gjohi për shka të vinë? Po po, se të shepa. A një të një një pitja, vaj.
sa i buku që kjerë. Karone. Ashtë një qese cila përban lëndon gjak, gjakun se që ashtë truhe këtore. Jo kur e bleni do me... Shajzen, shajzen që s'gjen notification, bu shumë shajzen. Kur e bleni këtu do me thonë, kur e bëni use, kur e përdorne, i thonë në gjakun normal. Se këm të avirë dhe përdurë që do? Jo bandarë, no? Bandajë ju ndollë gjak të erdhen, kurse gjaku ju rrita tjetën kur e një të amon. Okej, fandje. Kalon e mirë. Falem njerës për një litër gjak, kalon shët një. Ashtë i shau sot një. Ku, ej, dhe të mirë, shku në bandajë në gjak. Lak shumë mirë, lak. O, për e. Hele, të diko shkerri, lak, diko shkerri. Hajda, këtë me lak. Ha që bëjime sot jetër, nëse më banë. Jo, jo, për e pëtë e marën kjarë këta. E da, së ka banë. Që ona, që ona. Më banë e kjarë këta. Katër veta mujë, ma shumë së mujëm. Një stage dhëtë me mujë, me mujë shnaftë këto dhe për i him filmë një herë. Hajde. Dhe mërë e 5 më doka të banë. Që mërë dhe përnë atë. Tua, po ku, që shmi avona 5 veta. Më në dalë dikush kështu me pri. Një kërre. Ku 4 pluma i kom taltis 5 para minu. A shko një vlinë dërshme? Së përdi bre. O, s'kom... A kone kush përre me vetive? Se dyrë ti pas në veç? S'kom. Unë e kom. Ku para minu më bom zonë policia, s'ta shenë. A me një kush të përre din? Tes njerë, në qikon? O, unë e kom. Shumë për i kërret. Jo bre, jo, veçam i kështu këtë dy, log give, 500 euro. A dhe që ati falimderit shumë për subscribe, për like, për qështë shka. Shpesoj që ju t'ju pëlqy qështë shka. Jo. A se në reshti laka? Jo, se të mjabit bërë. Lak duhet edhe me mush naft, me një 2000. Qele telefonin o hajde, se po t'ir di kushe. Qati i kum ble për një video me petar dhe ju po, jëndo shtagat holla që shtu me ka 20 njyra, a e dini qëfar janë? Qëra do shumë? Ato që i kanë ka 20 njyra kështu. I kom ble 110 qasin e qati. Sa kështu një? 7 euro kështojnë 2 copa. Jo, bre. Do më thonë, sa pibin lak sa njyra? Ma shumë? Kjo është për video në YouTube qati. Ekstra për video se 150.000 veta e kam këshyrë. Kështu që deshta me bodhe një qasine. Plus, nashta ko me bodhe një video tjetër me një golf nish dhe regjasht. E, kështë është simulli që mëre? Kështë? Kështë alë, alë, ku? Dhe përshiva, gjek, rëdhin që... Simulli që, kur jeli? Simulli që? Shumë mërë këtë. Laka e mëshë. Paraj! Prank! Nga kalëshu se më liqi! Shko... Shko lakë të mërim një njërë kështu... Më një kom ka 4 dhejë. Dhe, të garantë e kalon kallë. Okej, rrë, shumë në vishë deshta me bo një video me këshurë që është pa delë. Nëse delë mjërë qesë që delë keshë që qesë. Së kam pare, rrësh. 100 eurit. Më ka mërmalli me lujt Ranch Simulator në live stream që ati. Duhet me lujt gjithë shush. Ik pe shtujtë, rrën. Ik pe shtujtë, se... Qërë, qërë, shto, shto, qërë ajnë kom, qërë. Ashke. Bës, ej. Bës. Qa bone.
Boss. Keni nga e ndë? What? Në nxeri kaloshin, në nxeri kaloshin. Më lakë, u shkërë polisin? Ska gjithë e burë, përvojmë. E s'drejt, bre, që shto njëke, se të bajnë? Njëke për që ato mëra palak. Që shto, që to? Bosi! Arjum! Shtos! Hajde! A po del pikirit ka dole, se e ki armën kry? Edhe hen të nashto ka dole. Si zëtë një, pa të lashe. Dhe të bërë në kjerë, dhe të gjithë. Dhe të dhe të bërë në kjerë, që të në shpinë, që ashtu. A që du ljoku. Hajde me të bërë një gjiro. A po bërë në kjerë? Opa! Kom të skoja dikush, kom të gjithë. Ollë, knek, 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 knek. Më malohë dhe ljokun. Hajme se i lijet koka që i të anë. Këm vështë ka e ikon përbëdhin, a e përbëdhin? Shalla përna bënë mëre. Rënë që e këm lënë shumë video në gjysë. Shumë video këm bëjë, këm lënë kretë në gjysë me rënë që. Inshallah për vjedhim që t'ashtë gjendari edhe me shku që atjet të veni që është. Po, u t'i dërën. Po, ishë në të atë mitha, ishë asë në kërrejt. E se e përna ka të ka vëzut dje, ule, ka vëku. Fe që t'a dje? Po, po, e t'i di veni ka vëzut. Inshallah se kanë vjedhë stash. A më duke gjenë shumë vetë? Pes, a pëm pes. Di. Shumë jene. E njoni rrësh, du të mu ljarë gurë është njoni. Rrësh. Shui. E i boni, a? A më zemën. Runu, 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 runu. Nik, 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 nik. Rrësh, rrësh të jedinë si të dojmë. Po të vëzhnim përë. Hajt, hajt, hajt. Mos e lëshoni e stegjin. Gjepo e për prasë. Okej, mos e lëshoni e stegjin për i dojë vlazen. Rrasnë, rrasnë, rrasnë. Lëshoni e stegjin të ashtë i shpejt, hajde. Apo, po bajka. Mi është, gjëgjë. E, u fani se gabim pas në një kitë radio. Dërma ma shpejt. Një shpejt. Ma shpejt në fali. Një kaj tjerë. Një shpejt në fali. Arim po pëgjitit. A një e ribin. Do. Ullu marë. Qëshmi morë mërë senet na. Që që. Lek me diamantat, ej. Ej, veç diamantat bën mi marë, një pikturë mrenda, edhe ikni. Jesë dhe mikë, jetë në njekin policia pak shati, ma mi është. E të, është të dy policin. Po bëj kave me dyja? Dhima, mi që përshën pakin. Nja, dy, shëllë qëtë shëllë mikën. Kena. Lek e që bërën e të buna, e të naputa. Policia në legion. Se kina pu t'i pun? Pa kina pu me lak se... Lak, na nëmë pa pjumë ma njeri. Ja, ja, e kom bo pune me të lak. Lak i morë dikun 455 diamanta. Oran. Punën ja buni t'i buja, si shpejt. Ma fa... Qysh? Ja buni punën, si shpejt. Pas ka në e gjona, kini morë dje o patro? E, djesë m'ka bo me morë shtopre. Shtupi e harvest. Së ka bën? A dhe mos duhet t'ika. S'pojnë tjerët, është diamantët edhe një piktur. Së ka bojnë këmë. E mërë piktur në? Ja. Po. Bëha, në më shpejtje. Pa, këti. Së ka bojnë këtë tjerët. A, po të cilë është, ha? Që ka më të cilë, po që të cilë. Së ka bojnë, mërë këtë t'i prejki, pës. Vesh të cilë përë, na? Mi më policia? Të ucila, të bëgë, diçka ka bakti. Presin pak mëse, mëse është, mëse dhëtë më nejtë e najsena. Jo, me shfa. Së bëjë ka kuqë. Nështë të vini me se, në. Lek i presim nështë, shkjop se së ka për, mëse dhëtë me thuj. Më nështë pres, do në. Rën, rën, o rën. A të zbirë, a zbirë. Për. Ja, ja. Mësë rën i bërë.
High Life kur e thesh shitoren për një sekond vike njërin High Life. Mi kiku. Erdhën policia. Po. Erdhën. Erdhën. Erdhën krejt. Krejt. Dhe keshet majit, se keshet majit, se dhe atë natë i komisht majit, se ke brud. Më shak në rrej. Lëk. Dhe nëse përmë shojnë mua. Ty përmë bot s'ta bjerë. Hump bjerë. E... E... Kërë të arë bërë. Slash e në klopa hambë 2. E mërë së të ardhë kërë kërë shesh. Prejta shumë. A i ki mërë? Po e kësë mërë vjetë me. Hajde i ki mërë, së ka vjen kërë kërë, hajde i ki mërë. Jo, rrë që të rrë. Në muzit i lakë. Hajde, se më ka duhe shku të qajveni. Ma. Shqim bëse. Ti rrë që të rruje. E, që të ma piken... Që të papikin të që e veni sekret. Gabime ka qitë, kur ka qitë? Diko që atje. E, gabime ki qitë, heke së më t'i ikon. Heke t'i ikon të? Shumë. Nuk bëme vjetar që darin tjetër, rësh. Që është vjetë në është nërin tjetër, a ka tjetëra? Ska tjetër? Sa, një mojt me në kamë e drejtë. Ka... Ta thiri më një unë, të thoma t'jef një diamant, në vlerë një milion euro. Në lëk? Ha? A ka është nërin tjetëra? Ka, më të këtë rejtë. Ka është një. Shka është ajo? Ti ka është nërin tjetër. Që në të rejtë tjetër? Që në të rejtë tjetër? Ashtë nërin Ani, mas i ti kryim qëto, po shkojmë për vjedhim qëto, pra. Po ku nga jo? Po di. Po më shkina shkurozit. Ku është ajo? Ku e në të shku? Ska po lisën këtë server njerë, pro mendi qëti. A nuk e... A nuk e më të vëllaj dhe mërë të vjda? Ska po lisën këtë njerë. Po për vërra më semin, da? Me vërra semin? Kismet, ja. Shira bëhem një pollat alendar. O kam interesën? Kam interesën me ditë që shkini që i gabimisht në radio. Tarë, tarë. Kjo, të një një darë. Kjo. Gjajmë. Që din që? Që në përpozit? Jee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 e
Duhet me bo pare një herë na qati, duhet me bo pare sen edhe me t'ja njës me bo mutim. Shme bo? Hajt? Po e di, po e di. Te ke mor njerë djecën, në dhe të dejk. Ku është dhe qëj? Dhe ka marrë një fëtë. Dhe ka marrë një fëtë. Dhe ka marrë një fëtë. Dhe ka? Dhe ka? Dhe ka? Dhe ka? Dhe ka? Po, që një fëtë kjerë dhe dhe ka të vjo shabu. Dhe ka? Mani për djema mos bë një gjeste. Qëra ka, të kërësën në deskët e levën. Mirë për pavë shërbit. Nuk bën lakë të. Sigur do? Top pa dhe.
Si ishka kjo sigur pa sigur dhe. Qe di mor t'ja rrë njëri? Qo t'me? Gona bëne. O, qe e vese jemi dekt së në kërë. Qe një sot e në ajë? Ko është e vendek? A i që t'ma ka si t'pikin t'jela. Kontrolloj pak qëto t'ja, më njëra putana. A bën dashri. A është njëra qka? Qe di mor burra e vishë në thasht t'u e këndë. Unë njërë tha e ba dreshtë. Ajë në thasht t'u e këndë me marë këtë. Ja, ja, sa që t'u e këndë. Ma të e këndë. Kontrolloj që t'u e këndë. Të më gjallë të kësherë. Qarë veni, kur shtu së të kim poni? Kërë në hëndërës. Kërë i shpje verë, pak më në të majë që tjerë. Kini bre, Helik, ola, kini komë që të shpje javurë. Naks, prejt, qarë veni mirë, e? Sa të shkja, që të? Që kështu? What is this? Që to? What? Karan që to? Ua kjo? Që o mërë kjo? Ua? Pupëzi? Pupëzi? Që, që një njërë e? Una, una jam. O, mërë kjo. Tjala të stoko ka diamantë të më shqit. Sa diamantë të e kam? Ua shë zonë. What the fuck? Qëtu me ta marrë shpijen? Shumë me shkon farë. Së kuptaj mërë qka është kjo mërë. O, këtë e kanë lënë veç për me shi diamantë. Me lakë, shëtë i ma shtoj lakë. Së për dja sa i kom. O... A, që ku i pasku mërë, ku 40 i pasku, vëlla trollan jem këjt. Eja, disa po shetë ka një diamantë. Mi thonë, ha? 2000 gati. Mi thonë, lakë në e admin në abori vaj, se në glisht deka. What? Po njëjtë mërë 2000 dhe taj lësteri. A je sigurt? Po, qa qo? Jo bre. Vesh në dashta këtu taj a përqindjen ma shumë. Unë e dje atje e kumë shi 600. 600, qati 600 e kumë shi atje, 600. Dherë të mane jam atje e patër. Po kësi në këmë shqit 100 e diska. Gabim. Hajti e këshurin që të sahojm kohen majnë, hajti. Ku? Lëksa diamant e ki? Qele telefoni në hajde E po të firdi kushe E po të firdi kushe Alo, alo, paga Edhe për shëndërete Edhe për shëndërete Qështë një abo më këtina për shlis Qështë një abo më për shlis mërë e Qysh mja bomëre ta shë komë dhe një box e pikture në... Ej, dhe me më quë në spital që në desh për njëzë minuta. Nësë më qërë një hupën këtë senet. Por me a? Po. Hajde. Kuku. Ej. Tele, telefoni. Qysh mja bomëre... E komë një piktur, ku me shqit pikturen? A tje dhe me shkune. Êshtë telesteria? Telesteria. Hajde të qëjmë edhe këto. Atë kom krarë, bro? E kam një këshonë. Pëjtë një serë. Hajde. Pëjtë një sëmblatë të. O, valë. Prejtë. Pëjtë takë dhejtë. E këtë kërë, rëllë. Qëtë të shto? E kam edhe një sendë. Shkëm e vjedhën me kartë grafike, dikon. Problema së atë një. Hajë, vesh pak, vesh të qëmë që tonë spitalë, se ka të mëna dhejtë. Po e së të dhejtë.
Cum është mëra i vend? Së ko ka është poshtë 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 poshtë. A funksionen mëra e këtu? Pojnë a këtu vërë e këtë. Së përnë. O, asë e ndërë? O, që le telefoni do hajde. Apo një policia, a? Ambulanca. Qa, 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 qa. Po e zëtë një! Qu, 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 qu një mëj. Policia? Jo më? Ta shës më nga ka në nënën. Ambulanta të. Dyrë me së të e nëmë. Ajo ka shkolla këtë veni. Tu të pikë rënjoni, të kopë më kjarë. Këtë është më boni diagnozë. Këtë tani këmë diagnozë. A, është mirë bre basa, kur që qështë është? A, pa është amë tha dardë. Ha? Po, vazhde duke të vendosë një hapë më plagë. Që i shpak, opa. Qa i ka pun të pës? O, mirë. Po pës? Qa i ka pun të? Op, op, opa. Qa e qështë të bërë? Këjtë i mos i pjarë. Këjtë qështë të ashtë qara? Ava, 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 ava. O. Falem njërës, falem njërës. Falem njërës, kërë është mirë. Hajde rrët. Laka, po shkoshit i shëta, Lak. Po së të gëmë një mërana. Tlen, tlen. A në desë në një që gjinë e vërë me ta në vërë e lëpë, kamët. A që një që shkua për të të? Që atë që i sajëm live? Zodë të cëllë. Miro, miro, miro. Masa forë në këmë këmë. 50.000 dërti, 65.000, 67.000. 4 orë jëmë lajva? Më 4 orë. Ko shane 4 orë, laune të kemë s'fete men. Ja, u gudhi që orë atë shka përkënë ma shojnë. Abel! Qysh mërë ka shpejt ka shkuur, a? Ra, mo është një biljadi. Këm shpejt, 3 orë. Ta le o kisit ka këtëra. Këm ka shtonë në këtë. O qeni të një o. Këm se dolla, ome. Këm e bërë kjo Gustavija. Një më gjam se dolla. Dora? A i kja? Pa po i kja. Ja, përsi jam unë që 3 satë live, unë e që ta është këshapini Coca-Cola. Shumë bre. Ja, mërë s'me minajt ma shumë, jo mërë. A përsi mamë po të gjibjet? Nuk muaj që atë nëse shumë. Aj, në këzdojnë. U, ku, që ka shumë në kështu ku, ha? Besëm një dhe thash që jam që një një orë live, apë din? Thash hajt okej. Po që jam që 3... Valla, po me lep. Duhet njësë në nësit. U, shpejtë këtë shku ku a mërë qati. U, qërë mërë sa parë, Mila. Sa? Hajde, rënë, hajde. 30.000. Qati, më sarë një me bojë like, ju lutem, ju lutem. Like qati, se më një mëni shumë. Like, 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 like. Kërë shkime parë, të ardhja? Qërë, ja. Në më mërë mërë. Ljoku. E, bas, që abone? Jo, e ndërru. Që tashti, të momentin jem të sahar, jem të arë të legim bonka, të legim bonka takua për një 5 minuta. Me nuk për një fatë burëve shka, që një fatë dolevesh gjithë të ndonë. Jo, ma herët nuk pa të avallë, që jem në sahar, bës.
Se ta shë jam ndeve. Kam i marrë fjallë për ndekës. Ja, jo, që është ashtë une jaroni jam t'i bi paret. Maksimumi 5 minuta i ki. E që pa vje pari edhe dhe paret e mi jam i li. Për 5 minuta që është jep 150 mikome t'i kry. Si rrasin të vjerë tëni jam në zahur. Hale, 1, 2, 5. Që zote lakë edhe t'kallen. Sa 5 i ki? Djema të bëj një video për YouTube, se s'kom qitë më ti. Qa si? Si? Ko është t'i vilak, bre? Dhe shu... Qo është të? Ko është t'irën? Qo është t'ashtë to, unë nuk di. I t'irën e shok. Nja ka bëhe i qatë pështë. Lak, shkojmë që do në drag, a? Lak, jo. Shkojmë... Shkojmë me shitë edhe një pikturë, kom lak. Oshtë shtrajt. Besa dhe një video rëndë që nuk i shkojmë kesh me bo, djema, qa po thuni? Lak, mos bëndë përstine? Po me bërë për. Lak, ki me bërë për, lak, po... Jo mja kajt nonën që shto. O, ndërto, komet. Ndërto, po. E kom punë e ronqën se kom jelë token. He, që sarë kësha postu në këtë video që jovë, po punë e live i të mitë. Nësuk shumë për. Kaj që tërka me kvajt. O, në shumë për e kjerë. Më të dhjimë kërëj. Që është më bëjus. Që më lakë të listeri? E shpak që Perfect drift, bro. Chabot can save news. Po të cenish. Djema unë edhe shto dhe ika. Unë ma shumë së minajt live. Pa që është po përsët. Së më nëshë më ndërët. Kem ka ha më tërë. Ja, djema më bëgë si këka. Një që në euro. Po që ha dalë kjo në shtë ashtë. Po, kjo më nëjë maskë. Ashtë. Ashtë. Tu i... Që? Qka kom... Ja kam ishë ato senet, e kishit? Po. Kam i part? Jo, më qa. Edhe... Kja e pishetim ishim. Kume ku të dohën dhe njerë? Qek lëj që. He. Hadë. Jas mu i djema, nuk mu i. Nuk mu i se kom najtë edhe 3 ur live stream para dite. Po vjen shumë keq. Po do të ndihmësh për la? Jo, shkojmë të japim para të kështi bojarit. Shumë bojar, më? Ja po më shini edhe bash. Më paguaj atë. Lëm te legioni ti shumë katush. Ka dalën? Po sa e te legioni? Dalë. Ti jam të pritjem. 6 minuta 30 sekonda. Ne lekë varet, më ne. Se lije se s'po di. 35. Ço te legioni? Ço jote. Ço vonë të jam. Që i frove të kjeri? Ha? Jo. Nga... Ta të e gjitha? Jo, bre.
Kaka. Shumë jabër, hapër e burse. Në shtë të mbohën. Pa du me dorë këtë vëndosht. Lërgjit, të bivë në marë. Kjerën tjetër këtë. Bës, ajde shtu. Uuu, shpak e shpak. A, qa, qa shtu. Meri shtu. Qa e desh su lak. Kushën kujleku. Kërgove shpak, kërgove shpak t'ime. Që gjerë? Këqyre atyre, një pistar i mafjes. Ja, jenë, nuk o shonë, sa jenë se... Jem ljodhë, falem dhejtë bësë, jemi kështë jetë parët, isho... A, pat, sukses, maj sënë në avjatë, dhe jo. Patëm sukses, pat, dhe isha suksesin. Krejt, minus, minus, derin... Derin moje, minus. Qa avjatë? Jemë një agendari, ishtë ashtë. Sa jo jopi? Pajsh... 150.000 dërti. So? 150.000 dërti. A da e kam një rritë me. A du më t'kallë zu drejtë sa mi ka jep dje. A du më t'kallë zu drejtë. 8.000 dërti mani mi ka jep. Painting mi ka jep 5.000, boxi mi ka jep 150 diçka. Edhe 600 mi ka jep diamanti. E qysh mu qaj box, a du t'na boj juzë? E bona juzë, qjuzë, marova. A dhe që akon bëhën e? Ha. E kom shi qashtë. Po qashtu edhe në pëshes boxin. Ama basha e me lockpick që qelit, apo? Po dhe? Ma mu mi dhavesh 500 dolar për qatë box. Sti gjo bur qa ka bur. U bur të dhe jaj. Mu ta i rrës është jenë cëmër. Ate, ate. Ate, qa qa. Ljok. Ua, qërë të do? Ljok, po iki se kom najt një 3 ura nena, 3 ura knena, po mdo këtë ma kalshu, qashtë fërt. Në kom se më kom i me najt. Edhe ullim se jëm, po ma kalshu t'i shka fërt. Më po mund zhen qaj hi apet ma vëm, po nuk e di, nuk e di, vish pak t'po shajt t'i shaj kom për pjetle. Ljak, mere kjerën që t'vim. Ola? Namas jes më bajka. Shnejtje. Qa t'i hëllajm dhët me pushu pak si t'i qysh t'a kjo mljohë fart t'i qysh me thonë një farljodhje shumë eronë sa që si m'ka moja s'di fart t'i mljohë diqka. Ju falem dhe rekrejt dhe ja u hozë zemrën, shumë falem dhejt që po m'këshërni, falem dhejt shumë. Një jem kismet me live stream tjetër, ku në live stream tjetër 100% ka me pas në i grabitje së në i sen. 180 e ti ose për ndryshë nuk i heq. Kështu që mos u lodhni, shkoni këqyrni, këndoni e ciao ciao. Natën e mirë. Ju dashuroj.